je Telekom Electronic Biz? Në çdo ditë duratën tënde në Fan Zone. Fito giga, minuta dhe SMS dhe çliro paketa speciale me përfitime ekskluzive. Përfitime triten çdo herë që aktivizon Electronic Biz. Zbuloj në aplikacionin My Telekom. Telekom, çështë që na lidhin. Shpesh që çfarë është tërësisht e dukshme, shihet edhe me më shumë vështirësi. Çfarë është direkte dhe e drejtë për drejtë nuk besohet lehtë, sepse dyshimi është njerëzor dhe sepse në Ballkan sidomos, është sporti preferuar të kërkohet në hije dhe kursendi, individi, apo dhe vetë procesi të jetë dukshëm në dritën e diellit. Kushtet gjermane që nuk kushtëzojnë pon për hapjen e negociatave, por janë receta politike për shërimin e krizës shqiptare, nuk bën përjashtim nga ky rregull folklorik e lokal. Ato u debatuan në Tiranë, ekstreme të paragjykuara nga skepticizmi dhe siguria, dyshimi dhe besimi, paniku dhe entuziazmi, kritika dhe lavdërimi plot brehorima shqiptare. Në të vërtet, thelbi i kushteve gjermane dhe mënyra se si ata e shohin qartësisht të nesërmen evropiane të Shqipërisë, duket se kalojnë qartësisht në tre etapa. Fillimisht në ndëshkimin e mëkatarëve që ata i shohin si pjesë të kastës politike në vend, por dhe gjyqtarëve dhe prokurorëve të rrëzuar nga vetingu. Me këtë terren të pastruar dhe në frikën e ndëshkimit, zgjidhja vjen nga funksionimi normal i të tre pushteteve kushtetuese në vend, duke risjell në jetë pushtetin gjyqësor, dhe së fundmi, duke kaluar në zgjedhje, qoftë dhe të parakoshme. Filxhani politik i gjermanëve është shumë i qartë, nuk kërkojnë mrekulli, por një vend normal me sjellje normale dhe njerëz normal. Mbetet të verifikohet se çdo të bëjnë turqit e rinj të Tiranës shumë gjyrshe, që preferojnë kafe turke, dhe sillen si bejler të vegjël oriental në një vend që tenton perëndimin dëshpërimisht dhe me instiktin e tij historik. Përshëndetje dhe mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar. Takohemi sërish me emisionin Java, ashtu si çdo të premte tjetër në orën 20:35. Sigurisht si të premtet e tjera, do të jemi së bashku në 3 orë transmetim të drejtë për drejtë me një shkëputje të vogël ndërmjet sigurisht për edicionin informativ të RTS-s. Megjithatë në këto 3 orë transmetimi do të transmetojmë një larmishmëri temash dhe diskutimesh dhe opinionesh nga studio e javës. Unë jam gazetarja Megi Mëhili, përshëndesim njëherë analistët e përhershëm dhe bashkautorët e emisionit Java, analistin Preç Zogaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Dhe analistin Lorenz Vangjeli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Në këtë pjesë të parë të emisionit Java, bashkohet në tryezën tonë të diskutimit Ministria e Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, zonja Elisa Spiropali, mirëmbrëma dhe mirë se vini. Mirë se u gjej. Nëjësi. Në fakt, pak minuta më parë keni ndjekur një editorial të përgatitur nga analisti Lorenz Vangjeli, mbante titullin Ndëshkim, zgjidhje, zgjedhje. Ky editorial na ka futur disi në temën në të cilën do të trajtojmë në këtë pjesë të parë në rubrikën tonë në plan të parë, që e kemi titulluar Çfarë do të bëj Partia Socialiste për zgjedhjet e reja dhe ndëshkimin e politikanëve, prokurorëve dhe gjyqtarëve të shkarkuar. Megjithatë, diskutimi kam përshtypjen do të nisë me një temë edhe më aktuale, që është opinioni i Komisionit të Venecias, apo jo, zotrin, fjala për ju. Po, jemi kthyer në studio, edhe në emër të Lorenci dëshiroj dhe unë t'ju uroj mirëseardhjen në studion ton, Ministrës së Shtetit për Parlamentin, zonjës Elisa Spiropali. Shënimi Lorenci na paralajmëroi pak a shumë për temën që kishim planifikuar ne për të përqendruar, që është ajo e zgjedhjeve dhe disa kushteve gjermanisë, por kemi një lajm të minutës fundit, do thoshe, që është dalja opinionit të Venecias për dekretin e presidentit Meta në lidhje me zgjedhjet e 30 qershorit, një lajmi, një opinioni shumë pritur. Emisioni Java posedon originalin në anglisht të opinionit Komisionit Venecias, që do mund ta shohim edhe në ekran përgjatë emisionit. Un i kam hedhur një sy, por Lorenci është përqendruar për aq kohë sa patën pak më shumë. Lorenz, çfarë mund të themi në mënyrë të përmbledhur, megjithëse shumë shpejt për ta
për ta thënë për mbajtjen e raportit, çfarë ku konsiston në mënyrë përmbledhur ky opinion, nëse mund të komunikojmë me teleshikuesit që janë shumë të interesuar për këtë gjë. Atëherë ky draft fillimisht ashtu siç thatë edhe ju nga një vështrim i shpejtë, është i bazuar në disa pika, shpjegimi të cilave do të mund të shpjegonin tërësinë e tij. Dhe ai mbështetet tek shënjimi apo ketheksimi i rëndësishëm i periodicitetit të zgjedhjeve, pra që zgjedhjet mbahen një herë në 4 vjet, tek papunësia juridike e presidentit të Republikës për të anulluar datën e dekretuar të zgjedhjeve, tek pamundësia, një pikë tretë, tek pamundësia për të zgjatur më tej mandatin e të zgjedhurve lokal e organeve të qeverisjes vendore, është një pikë tjetër shumë e rëndësishme, është mosënimi të drejtave të shtetasve për të votuar, ndryshimi i datës së zgjedhjeve mund të bëhet nga parlamenti vetëm me ligj. Një nga gjetjet shumë të rëndësishme të Komisionit të Venecias që do të ketë edhe një vlerë të shtuar në të nesërmen, është që bojkoti i zgjedhjeve vendore apo parlamentare nga partit politike, sa do të rëndësishme të konsiderohen ato, nuk është se është një e drejtë kushtetuese. Ajo që duhet të them është që drafti që ne kemi dhe ju mund ta shikoni në ekran është një kopje e cila ndodhet sot në shumë pak duar, ndodhet në zyrën e presidentit të Republikës dhe ndoshta besoj mund të ketë mbërritur edhe në komisionin e timor për presidentin. Kjo është kopja të cilën ne e kemi në dispozicion, është në anglisht. Por mbledhje patjetër me shumë interes për por doja të theksoja diçka tjetër. Nëse ju dhe ftoj kujtesën tuaj dhe të teleshikuesve do të riktheheshit pas në kohë në emisionin e 14 qershorit të javës në RTS, ne kemi pasur të ftuar në tryez konstitucionalistin e njohur Sokol Sadushi, drejtori i shkollës magjistraturës, ish antar i gjykatës kushtetuese, dhe ajo që unë vëre sot me shumë çudi dhe surprizë në të njëjtën kohë, është që është një opinion, ajo çfarë ne kemi diskutuar në tryez, është e gjej pak a shumë të pasyruar në këtë opinion të Sadushi ka thënë pak a shumë që Veneciave. Dekreti është i pa, nuk është i mbështetur kushtetut, por shkele nuk është kaq e rëndë. Me sa mbaj mendun, kjo ndoshta është thënë edhe tani, duke marrë parasysh ato që ju shpjeguat, megjithatë në një instancë më të lartë, siç është Venecia, kjo merr një peshë të madhe, domethënë konstatimi i jo, normalisht, konstatimi shikoni, që dekreti është nuk e mbështetur kushtetut. Po ta shikojmë edhe një herë në ekran, kopja që ne kemi në dispozicion është në anglisht. Dhe sipas zakonit ton të hershëm, atë që ne e shikojmë në gjuhën tuaj e besojmë shumë më shpejt dhe shumë më lehtë. Loren, disa pjesë kanë ngjitur, tani do të përfshijmë më një herë zonjën Spiropali në këtë në bisedën që po zhvillojmë. Besoj se keni marrë informacionet e para në lidhje me këtë opinion që disa pjesë po publikohen dhe me ju keni raportin, do e pyesë një si Parti Socialiste, keni këtë opinion? Keni një raport zyrtar apo jo? Apo t'ju japim në një kopje? Raport zyrtar nuk mund. Nga jeni informuar që se keni pak? Po, sigurisht që ne kemi informacionet tona, sepse raporti është edhe në parlament. Tashmë, ka mbërritur edhe në komision. Cili është opinioni juaj për aq sa keni parë deri tani, keni lexuar? As u habitëm, as u çuditëm, sepse ne e prisnim. Ne kemi konsultuar me juristë mirë, me njerëz që e njohin ligjin dhe nuk kishim asnjë dyshim që presidenti e ka shkelur kushtetutën me dekretin e tij për spari për anullimin e zgjedhjeve dhe pastaj për shtyrjen. Ishte një akt i paprecedent. Nuk është ndodhur asnjëherë të ndërhysh në të drejtën e zgjedhjeve për të votuar në një periodicitet të caktuar, ta justifikosh këtë me faktin se disa parti politike nuk marrin pjesë në zgjedhje, ashtu siç thuhet në fakt e zeza në të bardhë edhe në këtë raport që ne po shohim dhe nga konkluzionet e Komisionit Venecias, pra pjesëmarrja ose jo e partive politike, sa do të mëdha të jenë ato në zgjedhje, nuk është arsye as për të shtyrë zgjedhjet as për të anulluar zgjedhjet. Ka thënë komisioneri Han në zgjedhjet e 2017, unë kam cituar shpesh këtë gjë. Sigurisht, pra ishte një alibi. Ne e kemi të qartë që presidenti e ka shkelur kushtetutën dhe prandaj me ndërgjegje
i kemi hyrë procesit të verifikimit përmes një komisioni hetimor. Presidenti është aktualisht duke u hetuar për këtë shkelje. Komisioni i Venecias ka thënë pikërisht atë që ne kemi thënë në gjithë këto muaj. Zgjedhjet e 30 qershorit janë absolutisht legjitime dhe presidenti i Republikës nuk kishte asnjë të drejtë të anullonte ato zgjedhje. Por që në gjanë se kjo është vetëm një pjesë të vërtetës, sepse ajo që ju e konsideroni dhe me gjastani edhe Komisioni Venecia se konsideron si shkelje kushtetuese, nuk është shumë e rëndë. Qoftë edhe për shkakun se nuk prodhoi një pasojë direkte juridike. Nuk thuhet në asnjë rresht në fakt të këtij raporti se un pata rastin të shikoja edhe konkluzionet e raportit të Venecias, përcaktohet që shkelja është kryer dhe në fakt disa shkelje dhe disa tekalime të kompetencave të presidentit. Dhe pastaj qarta si thuet që është i takon kuvëndit dhe më pas kuvëndit dhe gjykatës kushtetuese të përcaktoj gravitetin e shkeljeve në leximin e përmbledhur qoftë nga ajo që bëri Lorenci, por edhe me sa pam pak para se të fillonin me misionin, u duk sikur Venecia si thuash rrezon dekretin, po e themi, e quan antikushtetues, por nuk e konsideron shkelje të rëndë. Në kjo është një lexim që bëm. Është në frymë. Si do reflektohet, doja t'ju pyesja juve, ky opinion në atë që mazhëranca po bën në nismën e saj për hetimin, për shkarkimin, do ketë një reflektim të këtij opinioni në ecurinë e nismës tuaj apo do pritet vendimi i gjykatës kushtetuese edhe këtu? Spari duhet të them që nuk është më Ilir Meta për balë majorancës, apo presidenti për balë majorancës, është tani Ilir Meta për balë Ilir Metës. Sepse vetë Ilir Meta ka deklaruar në studio televizive, për para gjithë shqiptarve, se në rast se Komisioni i Venecias konstaton se ai ka shkelur kushtetutën, atëherë ai do japë dorëheqjen nga president i Republikës. Dhe presidenti është në një pozicion, fakt, të vështirë. Duhet marrë një vendim. Unë e lexova pak edhe reagimin e zëdhënësit të presidentit, si ishte në fakt një reagim shumë i dobët, dhe jo në lartësinë e kësaj çështje dhe të asaj që përcakton komisionin. Nuk ndodhet në studio që t'ju jap juve rishtë as përgjigje, ju lutem, më mirë komentojmë qëndrimin e presidentit. Nuk komentoj personin as fare, po komentoj qëndrimin edhe reagimin e zyrës së presidentit të Republikës. Patjetër, por është një qëndrim, edhe unë kjo nuk më heq të drejtën mua për të patur një opinion mbi qëndrimin e tyre. Është një qëndrim jo dinjitos, as pak, dhe duket sikur po tallemi tani me shqiptarët. Do të bëja një pyetje tjetër, zonja ministre. Se kjo është në fakt të kalosh çdo kufi të seriozitetit. A do të intereson në këtë situatë edhe te kalimi ose vazhdimi i kësaj beteje që ju thoni nuk e ka vetëm ju presidenti, por edhe me Komisionin e Venecias deri në fund. Pra, a do t'i shkoni deri në fund këtij basti deri në kërkesën për largimin e tij nga gjykata kushtetuese me gjithë vendimin e gjykatës kushtetuese? Për ne nuk është bast. Për ne është mbrojtje e lishmërisë deri në fund dhe sigurisht që presidenti e ka shkelur kushtetutën, ashtu si shtot dhe Komisioni Venecias, po procesi ligjor në vazhdim do përcaktoj si edhe sa e ka shkelur, ku e ka shkelur e më radhë. Si e parashikoni ju një gjë të tillë? Unë parashikoj që majoranca do i shkoj në fund. Zyra e tij, apo do të mjaftoheni vetëm me këtë, le ta quajmë një dekorat juridike të them? Ne do i shkojmë në fund kësaj çështje, sepse nuk është çështje simbolike, nuk është asnjë luftë simbolesh që ne duam fitojmë me presidentin. Kjo është një çështje lishmërie, një president i cili vetëm ka shkelur kushtetutën, po në opinionin tonë është bërë pjesë e një lëvizje e cila ka synuar zgjedhjet e 30 qershorit destabilizimin e vendit. Ne e kemi thënë disa herë këtë, është bërë palë me opozitën jashtë parlamentare dhe nuk përfaqëson më as sovranin, as unitetin e popullit. Pra, ka humbur funksionet e tij bazë dhe qëllimin direkt, se presidenti i Republikës. Por nëse më lejon vetëm të citoj një nga gjetjet, përmendimin tim është nga më të rëndësishme të këtij opinioni, shumë përtej edhe asaj çfarë ndodhi me të shkuarën, sepse është një apel për të ardhmen.
thuhet në këtë opinion paraprak që bojkoti elektoral nuk mund të parandaloj zgjedhjet e rregullta. Pra ajo që është thënë her pas here nga mendi, ndoshta edhe të kthjellta dhe të ftohta, që periodiciteti i zgjedhjeve është mendim se nëpërket dhe këtu duhet të zënë vend kjo tashmë, domethënë edhe para se ta thoshte Komisioni i Venecisë është kuptuar në gjithë qëndrimin e ndërkombëtarëve ndaj aktit të djegjes mandateve dhe të bojkotimit zgjedhjeve nga opozita e Partia Demokratike, në gjithë qëndrimin kundër, është kuptuar që demokracitë nuk inkurajojnë veprimet të tilla që e bëjnë lëmsh, krijojnë precedent që e bëjnë lëmsh. Dhe kam përshtypjen se ky mendim tani po zë vend edhe në radhët e opozitarëve që kanë kuptuar se ndërmorën një nismë po, por kishte kështu para disa muajsh. Ju kujtoj që para zgjedhjeve të fletë që shohin edhe flasin për të nesër mendojnë. Flasin për të nesër. Po duhet të referohem që pastaj se duhet të mësojmë nga të mësojmë nga e shkuara. Ram dakord me këtë. Edhe pak ja për para zgjedhjeve të 30 qershorit, opinioni që mbizotronte jo vetëm nëpër tryezat mediatike, po kudo, edhe ndër njerëz, ishte që këto zgjedhje ishin në rrezik të madh. Kërcënoheshin për djegje qendrat e votimit. Çdo që ka kujtesë, më fal dore. Po fakti që u bën këto zgjedhje me këmbguljen e Partisë Socialiste dhe duhet ta themi, dhe me mbështetjen e pakursyer dhe të palëkundur të ndërkombëtarëve. Të ndërkombëtarëve. Me mbështetjen. Dhe duhet ta themi edhe këtë gjë që edhe për meqense referuam kujtesën dhe edhe në vitin 2017 unë e kam thënë në shumë studi dhe dua ta them prapë sot, them të vërtetën, sepse e kam edhe si betejë politike të asaj që përfaqësoj edhe në këtë mjedis politik mediatik. Komisioneri Han ka thënë që nuk është diktaturë, domethënë kur partit nuk duan të marrin pjesë në zgjedhje. Ajo është e drejta e tyre. Diktaturë është kur qeveria i ndalon partit që të marrë i dëbon, nuk i lejon. Në këto gjëra kanë zënë vend, besoj, dhe është rasti për ta nënvizuar dhe njëherë që Shqipëria duhet të largohet për gjithmonë këtyre pikëve. Do të jetë një pikë kthese, mendoj. Dhe asnjë opozite nuk mund të shkojë më në mendje që përmes bojkotit të parlamentit apo të zgjedhjeve të fitojë. Për të nesër në zonjë, ngjanë se Gjermanët nëpërmjet vendimit të parlamentit një nga kushtet që i kanë vënë Shqipërisë për hapjen e negociatave është edhe reforma zgjedhore. Shohim që tentativa e bërë këtë javë për të pasur një konsensus për reformën zgjedhore ose për të filluar punë për këtë gjë, dështoi. Palët sërish kanë mendime të ndryshme, tre palë pra, majoranca, opozita brenda parlamentare, opozita jashtë parlamentare, ajo e vërteta të themi. Çfarë mendoni se do të ndodhë? Një parashikim për këtë nën dritën e kësaj që na thot tashmë Venecia edhe për bojkotin. Ajo për cilën ju mund të jeni të sigurt është që majoranca do bashkëpunojë me të gjitha opozitat, të vërtetat, të krijuarat, opozitat jashtë në rrugë, opozita në parlament, ne jemi të gatshëm të bisedojmë me të gjithë faktorët e opozitës dhe ne nuk i ndajmë. Dhe në rast se do më pyesni, unë fakt nuk besoj që opozita që është jashtë parlamentit është e vërteta. Përkundrazi, besoj që opozita parlamentare na ka vënë shpesh në pozicion më të vështirë se opozita që është në rrugë. Shkak se mban disa qëndrime dhe përballet me disa ide në parlament. Asna hedh njëlle boje, çizme, etj. Etj. Dhe asna rrethon. Dakor, gjithë madhe është jashtë. Ka votuar. Nisemi nga produkti i tyre. Kanë votuar ligjet për reformën në drejtësi, të cilët opozita e mëparshme që ishte në parlament nuk i votonte. Kanë pasur kontribut më të madh për reformën në drejtësi se opozita. Nuk është numra. Po ikim kësaj. Ne respektojmë opozitën jashtë parlamentare se përfaqësojnë njerëz, përfaqësojnë vota, në fakt janë votuar dhe jemi dakord tulemi në atë tryezë. Tani ne nuk e kuptojmë se duhet të turpërohemi. Çdo herë si komb, si vend, sa herë që shqiptarët ulen në një tryezë me një ndërkombëtar në mes. Ku duhet e para njëherë që ata të përkthejnë shqiptarët mes veti dhe e dyta të shohin skena ku shqiptarët ngrihen këmbë dhe praktikojnë tryezat ku ata janë protagonist, janë dhe vendimarrës. Nuk është vendimarrës ose bëjë o diri.
nuk është vendimarrës ambasadori. Cilës lloj praktikë i referohen? Ngritjes në këmbë të Zotit Kaso, po e them. E kemi Elisa të bëjë. Lexoj aty, më fal një fletë rufe preç dhe u ngrit në këmbë. Precedenti është reforma ndërsi. Doja t'ju pyesja, a ka ngjashmëri reforma protagonizmi ndërkombëtarëve për reformën ndërsi me reformën zgjedhore? Se kemi një precedent të një protagonizmi të madh ndërkombëtarëve që është reforma ndërsi, do ta pranojmë, edhe në konceptim dhe në zbatim. Por a ka ngjashmëri reforma në drejtësi me reformën zgjedhore? Nuk kanë të njëjtën peshë pa diskutim. Rëndësia dhe graviteti i reformës në drejtësi është shumë më i madh, edhe për vendin. Unikale në historinë e Shqipërisë dhe Evropës. Edhe në trajonit, domethënë, jemi rast që tregohemi dhe tregohemi si rast i suksesshëm për implementimin e reformës në drejtësi. Reforma zgjedhore ka rëndësinë e vet, patjetër, sepse do vendosim disa rregulla loje, do miratojmë të gjitha rekomandimet të OSBE-Odiri dhe do mundohemi të implementojmë. Dhe kjo kërkon që minimalisht të flasim me njëri tjetrin. Pra, ne në fakt shpresuam dhe patëm një ndjesi pozitive kur Luzim Basha vendosi që në atë tryezë të niste një përfaqësues që ai e quajti teknik, siç ishte Zoti Kaso. Po nuk kuptojmë pse Zoti Kaso duhet të zgjidhte atë tryezë, Luzim Basha, se sigurisht që Ivi Kaso nuk ka vendimarrje në këtë pikë. Pse duhet zgjidhet atë tryezë për të lexuar një deklaratë politike, një fletë rufe dhe pastaj. Do besoni në pyetja ime ka të bëjë me këtë. Besoni që me kodin ekzistues zgjedhor mund të shkohet në zgjedhje, besoni që nevojitet ndryshimi i saj dhe a besoni se është e mundur që me këto faktorë që janë për të diskutuar dhe votuar mund të kalohet në një kod të ri zgjedhor? Absolutisht e mundur të bëhet. Sepse ne duhet andajmë në dy pjesë ndërhyrjen, në kodin zgjedhor dhe reformën zgjedhore në tërsi. E para është ajo që na kërkohet nga partnerët tanë, nga OSBE-Odiri, edhe nga deklarata e CDU-CSU-s, në rast se ju pranoni, dhe nga partnerët të tjerë. Rekomandimet, ato janë të rëndësishme. Dhe ne kemi gjithë vullnetin, i kemi aty, e zeza në të bardhë, janë të shkruara, ne kemi paraqitur draftin ton, kemi pritur draftin e opozitës. Komisioni ad hoc ka kohë që funksionon, ju kujtoj, dhe nuk është prezentuar në atë tryezë përfaqësuesi i opozitës. Kemi janë gati, duhet të miratohen. Për këtë na mjafton vullneti i opozitës parlamentare. Kjo është çështje procedure. Dhe me sa kuptojmë ne, opozita parlamentare e ka vullnetin dhe dëshirën për të qenë pjesë e kësaj reforme, pra votimit në parlament. A ka nevojë për një diskutim më të gjerë pas ndërhyrjes në ligj për rekomandimet e OSBE-Odirit? Ne besojmë se ka. Aty mund diskutohet edhe për çështjet tjera, si sistemi, ndërhyrja në kodin zgjedhor. Edhe sistemi nuk është tabu për të diskutuar, të gjithë faktorët duhet të jenë tryezë. Është kjo arsyeja pse ne në një procedurë që në fakt ishte edhe pak ekstra ligjore, vendosëm që një përfaqësues i opozitës jashtë parlamentare të ishte në fakt në komisionin ad hoc, edhe pse nuk i takonte përmes ligjit. Është e nevojshme që ne këtë proces të ndajmë. Besojmë që opozita parlamentare tashmë do ketë vullnetin për ta miratuar. E fatë sakt që tjetër gjë, një gjë është, adresimi rekomandimeve të OSBE-Odirit, dhe një gjë është finalizimi disa diskutimeve, debateve që zhvillohen në Shqipëri prej disa kohësh për sistemin, për ndryshuar edhe deri edhe kushtetutën në lidhje me sistemin, edhe për financimin e partive me radhë, janë dy gjëra që edhe mund të pajtohen, por duhet ju kujtoj se opozita parlamentare që thoni ju, më duket mua ka vënë si kusht këtë pjesën e ndryshimit sistemit, e disa ndryshimeve të tjera që ja, nuk i shohim tek rekomandimet, e ka vënë si kusht për të bashkëpunuar me juve. Dhe këtu, një javë më parë, kishim një përfaqësues të kësaj opozitës, Ralf Gjoni, cili foli pikërisht për këto, thënë, ne janë kushtet tona, thënë, ndryshimi i sistemit. Ne nuk mund të japim garanci. Shikoni ju një vështirësi për gjetur gjuhën edhe brenda? Sigurisht që edhe opozita parlamentare ka dilemat e saj, dhe u duk qartë as i dhe në atë tryez, ngritja e tyre, rikthimi, qenë disa reagime emocionale, në fakt, të kuptushme, sepse dhe ata janë në presionin e jashtëzakonshëm të opozitës jashtë, po ta shikoni problemi të tyre më i madh ishte në fakt mes veti dhe deklarata duke i sikur i drejtoj opozitës jashtë parlamentare, pra kërkoj
përjashtimi opozitës parlamentare nga procesi. Ata kërkuan që kjo reform të bëhej nga majoranca parlamentare, nga opozita jashtë parlamentare dhe nga ndërkombëtarët, duke përjashtuar opozitën parlamentare. Ne këtë nuk mund ta pranojmë. Ne respektojmë institucionet e shtetit shqiptar, respektojmë kuvendin siç është dhe sigurisht që ligjet do i kalojmë në kuvend me këtë opozitë parlamentare. Është e rëndësishme vetëm një moment në këtë pjesë. Për kushte na mjafton opozita në rrugë. Ata vendosin kushte. Tiki Rama, pse si kënë gjiknuri, ik një ju të gjithë të vim ne, nuk janë këto janë të pa pranushme. Nuk janë ekvivalente. Jo, nuk janë. Ndërkohë që opozita parlamentare tani, pa tjetër, ka një opinion të sajnë mbi sistemin. Dhe ne nuk mund t'ja heqim opozitës parlamentare as idet, as dëshirat, as vullnetin për të patur një sistem që dëshirojnë. Ama, ne duhet të jemi në një tryes për të diskutuar të kushte. Dhe është rëndësishme që rekomandimet ti miratojmë dhe pastaj të vazhdojmë me pjesën tjetër. Duke folur për periodicitetin e zgjedhjeve, i bie që zgjedhjet e arshme parlamentare të jenë mbas gati 2 vjetësh, diçka më pak se 2 vjetësh. Pra teorikisht janë se ka shumë kohë. 2021. 2021-shin. Sikundër thot shumë shpesh dhe kryetari i partisë suaj dhe kryeministri i vendit zoti Edi Rama. Po ndërkohë shohim që kërkesa për reformën zgjedhore po bëhet dhe për përshpejtim nuk e respekton këtë kohë të gjatë pra që kemi në dispozicion në kuptim kushtetues të fjalës. Pyetja ime është e drejtë për drejtë. Mos vallë po bien këmbanët për zgjedhjet parakoshme? Ne nuk dëgjojmë asnjë zile të vogël, jo më këmbana të fuqishme dhe kumbuse. Sepse nuk ka arsye. Dhe në fakt ne jemi vendosur që zgjedhjet mbahen në kohën e dur, në 2021. Dhe besojmë që edhe opozita tashmë, po flas për opozitën e Lulzim Bashës dhe Monikës Kryemallit, e kanë kuptuar që me imponim, me kushtëzim, me dhunë, me pazar, nuk mund të vinë në qeverisjen e vendit. Duhet patjetër të provohen me vot. Dhe këtë besoj se 30 qershori për të kthyer te pika jone para diskutimit e ka vulosur. Përfundimisht. Kjo për zgjedhjet. Pra duhet të përballen me vot. Ju kujt Lorenci pyeti pak më parë për një nga kushtet e listës së Gjermanisë, por është edhe një kusht tjetër që është hetimi i prokurorëve dhe gjyqtarëve që janë shkarkuar nga veting ose janë gjetë në shkelje, por edhe i krimeve zgjedhore. Ju i trembeni kësaj dhe mund tjetë ky momenti që mund të provokojë zgjedhjet parakoshme? Hetimi i dyshimeve, po themi, që janë ngritur nga dosja 339, 184 dhe të tjera, që praktikisht Bashkia Ndërkombëtare, partnerët kërkojnë që të zbardhen këto dyshime, mos lihen më në sirtare pjesë retorikës e tribunave politike. Në fakt, dua të sqaroj në krye të herës që nuk bëhet fjalë për kushte të vendosura nga CDU-CSU. Ato janë vija e sjelljes që Bundestagu përmes votës i jep qeverisë së Gjermanisë për të proceduar në gjatë negociatave. Pra që parlamenti i Gjerman ka votuar që Shqipëria të çelë negociatat, kjo është e padiskutuar. Se po dëgjoja dje në disa tryeza që diskutoi për kushte. Po ja është tjetër gjë. Hapja është tjetër gjë, ndërkohë që radiografia është. Poja është dhënë dhe qeveria tani, kancelaria Merkel dhe qeveria gjermane ka të gjithë vullnetin e plot pas të parlamentit për të shkuar në Këshillin Evropian dhe për të thënë që po. Shqipëria duhet të çelë negociatat. Kjo duhet të thënë e para. Për atë pikë që në fakt është një vazhdim dhe thellimi natyrshëm i reformës në drejtësi. Pra nuk është një gjë e re. Të gjitha pikat që ata kanë ngritur janë fakt një mbështetje e fuqishme për reformën drejtësi dhe për mënyrën se si kjo reformë është zbatuar deri më tani. Dhe kërkohet çfarë? Ngritja e gjykatës kushtetuese, ngritja e gjykatës lartë, SPAKU, BKH që janë fakt edhe në proces. Të gjitha kërkesat tona dhe në proces të natyrshëm. Sigurisht, procesi vettingut, shpejtësia, ritmi, nuk varet nga qeveria shqiptare. Në fakt, më shumë dore ka OMN-ja, pra organizma ndërkombëtar, që sa e kemi ne, dhe sigurisht ne kërkojmë që ky ritëm të shpejtohet. Por, ngritja e këtyre
instancave të katedrales re drejtësis është brënda a fatit. Pra ne presim që në tetor, gjukata kushtetuse, gjukata e lartë të ngrijet dhe pastaj spaku dhe PKH-ja si pas procedurat. Ka shumë, le t'i themi, zhurma, për në mos zhurma, komente, nënkuptime, deklaratat të cilat hedhin her drita, her hije mbi një fakt që konsiderojnë se kryeministri her i shkel syrin Lulzim Bashës, her e bën këtë gjë me opozitën e Monika Kryemadhit. Ka diçka të vërtetë në këtë mes? Nuk e di pse ata presin vazhdimisht isharete nga majoranca, kur ne kemi bërë të qartë që jemi të gatshëm. Nuk ka nevojë t'ju dërgoj mesazhe të koduara etj etj. Jemi këtu. Ka ndonjë mundësi që le të themi, e jani dhe po ju citoj, pak a shumë zotin Berisha në verën e largët të vitit 2009, kur foli që ai mund të bashkohej me një gjysëm të kalbur të Smajtës, janë në atë kohë i referonte LSI-nësit të tillë për shkak të proceseve integruese të vendit, sfidave të ardhmes së emerat. A mund ta parashikoni ju që kryeministri i sotëm i vendit në emër të këtyre sfidave nesër të thotë që afroi mundësinë për një qeveri me bazë të gjerë për të tejkaluar krizat, për të përballuar sfidat, për triumfe, ku e diun më radh? Kriza tani është te përfaqësimi i opozitës. Dhe ne nuk mund të ofrojmë helm aty ku duhet të hedhim ilaç, se është helm për politikën dhe për sistemin të çdosh të disa parime lishmërie për të bërë pazaret e radhës. Ne të tillë e konsiderojmë dhe 30 qershori na e ka provuar këtë. Pra ishte shumë më efikase dhe shumë më e frytshme për vendin të vazhdosh në parimin e lishmërisë dhe të gjitha palët pastaj do kuptojnë që sistemi funksionon i tillë, sesa të biesh pre e disa shantazheve për të qetësuar ujrat përkohësisht. Jam plotësisht dakord me Elisën, se ka shumë rëndësi që të qëndroj majoranca dhe të gjithë të këpërimi lishmërisë, dhe unë në fakt që është e vërteta, më në suhap, nuk e kuptoj kush e investon këtë tezën e një marveshë, se të një të njëtë thotë dhe opozita, ne nuk ulemi në tavolin, thotë sëpse s'kemi pse ulemi. Kemi probleme tjera, por s'kemi pse ulemi për këtë gjë. Në kam përshtypjen se është një investim që bëhet edhe më shumë për skup mediatik, nuk shoh se ka një hapësirë ose ka një gjë serioze këtu. Si besoj që është një inercie të shkuarës. Një inercie dhe janë mësuar që palët ulen dhe jemi në fund, tre kryetarët të bëjnë marrëveshje. Për t'ju lënë juve pyetjen në fundit, e gjykoni ju, unë kisha vetëm diçka. Keni pasur një përplasje në distancë me një prej ish kolegëve të tu të Partisë Socialiste, zotin Sajmir Tahiri. Javën e shkuar ndodhi procesi i tij dhe është i parë zyrtar i lartë i këtyre niveleve që shpallet fajtor nga gjykata dhe dënohet me heqje lirie. Ju deklaruat për herë të parë qëndrimin e majorancës si dorë jashtë nga kjo çështje. Nuk është çështje as e qeverisë dhe as e Partisë Socialiste, por është e drejtësisë. Ndërkohë që zoti Tahiri në një replikë në distancë refuzoj të komentoj mbi ju, mbi këtë që thatë juve. Po si ka mundësi që një nga personazhet më të rëndësishëm të partisë suaj, një të djeshme të afërt, nuk qenë ka punë e qeverisë e partisë, kur ka qenë pjesë e vullneteve tuaja? E para, unë nuk kam debatuar as për ballë, as të distancë me Sajmir Tahiri dhe nuk besoj se Sajmir Tahiri ka debatuar me mua në këtë pikë. Ai e ka deklaruar vetë disa herë që unë po përballem me drejtësinë si një individ dhe dua të drejtën time. Dhe unë uroj shumë që ai të drejtën e tij ta gjej, cila do qoftë ajo. Ajo që unë kam deklaruar në emër të Partisë Socialiste është që partitë politike duhet të qëndrojnë larg gjyqjeve individuale, popullore, publike. Nuk i takon partive politike të japin pretenca dhe të bëjnë gjykime për individ. Ashtu si Partia Socialiste nuk bëhet stre e askujt në momentin që duhet të përballet me drejtësinë, ashtu dhe partitë e tjera nuk mund të bëjnë gjykimin final mbi individët. Kjo është ajo që unë kam thënë. Andje një pjesë e mandatit tuaj të parë e dënuar bashkë me Sajmir Tahirin? Një pjesë e mandatit tuaj në koalicionin PS-LSI e dënuar në atë vendim gjykate?
e para ne duhet të presim vendimin përfundimtar gjykatës. Ai nuk është një vendim përfundimtar apo jo. Pra të presim se cili do jetë vendimi mbi Samir Tahirin. E dyta, e gjithë lufta për ministrat e brëndshëm në këtë vend është proverbiale. Dhe dihet që betejat janë aq të ashpra sa kanë kaluar tani çdo kufi moral, etik etj. Politik, logjik. Po ju kujtoj vetëm rastin e zotit Fatmir Xhafa dhe çështja e famshme Babale që tani po na del një çudi pas çudie, që nëse vërtetohet se ky ka qenë një inskenim i disa personazheve në opozit, kjo është shumë e rëndë për të thënë që është besoj fundi politik, jo vetëm i këtyre njerëzve, po i moralit të kësaj opozite, e cila është bazuar krejtësisht mbi nxirjen e vendit për drogë, për krime me radhë. Pa ne kemi një qëndrim të qartë mbi këtë. Ka qenë kjo qeveri që ka luftuar me themel drogën në vend, korrupsionin, që ka konfiskuar më shumë asete kriminale se çdo qeveri tjetër, dhe që në të gjitha raportet, qofshin edhe këto ku po votohemi tani për çelën e negociatave, thuhet shprehimisht që vullneti nuk ka munguar dhe për të reformuar drejtësinë dhe për t'i dënuar. Pra nuk ka si kjo qeveri të akuzohet as për kriminalitet dhe as për mbështetje të krimit. Por Samir Tahiri në rastin konkret është dënuar deri tani për shpërdorim detyre që në lidhje me kanabizimin, që është një fenomen. Dhe ai është një precedent, ai dënim që hap, mendoj unë, një hap që kapitull të një makroprocesi për kanabizimin. Megjithatë, ne nuk jemi sonte në këtë temë, kam pyetjen e fundit sepse mund të marrim edhe shifrat e kultivimit të kanabisit në 2013-ën edhe tani. Mos merrim për të treguar rezultatin, po ajo është një temë e gjerë. Nuk është problemi tani është koha. Ne kemi tejkaluar, e kemi tejkaluar goxha kohë. Pyetja e fundit që kam një përgjigje shumë të shkurtër, sepse pas pak do ndryshojmë panelin, do hapim një temë debati për kushtet integrimi Gjermania. Ju keni Gjermania tha po. Cili është parashikimi juaj si ministre e qeverisë Rama për parlamentin në lidhje me vendimin final për hapjen e negociatave? Do kemi një po edhe nga Franca edhe nga ndonjë vend tjetër që ka hezitime? Keni një parashikim apo nuk keni? Ne shpresojmë shumë që kjo lëvizje e Gjermanisë, ky vendim pro, kjo mbështetje e madhe që kancelaria dhe Bundeshtaku i ka dhënë Shqipërisë do reflektohet edhe në vendimet e disa vendeve tjera që mund të kenë qenë skeptike. Gjithsesi, sigurisht unë nuk mund ta bëj këtë parashikim këtu. Ajo që unë mund të them është që i gjithë konsensusi politik tani duhet të jetë i plot në vend. Pra ne kemi bërë detyrat e shtëpisë, ato janë konfirmuar dhe certifikuar nga komisioni, tashmë edhe nga parlamentet e vendeve më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, dhe është e nevojshme që ne të kuptojmë që ky është një proces kombëtar, ka nevojë për konsensus politik dhe është në interes të gjithë shqiptarëve dhe jo të qeverisë. Të bëjmë detyrat tona, detyrat e tyre ata i din vetë. Zonjë, ju falenderoj shumë që ishit me ne. Çdo të mirë për ju. Dhe me dy zotëni në studio jam ndjerë shumë mirë. Shumë faleminderit. Do të shihemi sërish. Është momenti që ne të kalojmë sërish fjalën tek Megi, e cila do të lajmëroj pjesën tjetër të emisionit. Me përmbylljen e rubrikës tonë në plan të parë, do të kalojmë pas pak në hapësirën që kemi të rezervuar për debatet dhe diskutime. Do të flasim për çështjen e negociatave dhe për pon që Gjermania ka dhënë dje për Shqipërinë, por edhe se çfarë vendimi pritet nga Franca, Holanda, Greqia dhe Danimarka. Do të ndiqni një editorial të përgatitur nga Preç Zoga i mban titullin Kushtet që zgjidhin krizën pas reklamave. Një hap i vogël për ne, një hap i madh për komunikimin. Ora e
dëgjuar, Mikey Junior ju mban në kontakt me fëmijët tuaj në çdo çast, me monitorin të vendodhjes, video thirrje, telefonata dhe lojra. Një super dhuratë për fëmijët, qetësi dhe siguri për ju. Përfitojeni tani me pagesa mujore duke filluar nga 550 lekë në muaj, ekskluzivisht në dyqanet Telekom. Telekom, çështë që na lidhin. A jeni gati për pushimet? Mos lejoni asnjë të papritur t'ju prishë rehatin. Jeni në kohën e duhur. Siguro shtëpinë, mos e lër vetëm dhe të pambrojtur. Siguro shëndetin tënd dhe të familjes. Udhëto anëmbam botës pa u shqetësuar nga të papriturat. Bli online siguracionin që të duhet në www.sigal.com.al. Sigurohu tani, vetëm tek Sigal, unika grup Austria. Ne frymëzohemi nga ju, sepse ti ndryshon çdo ditë. Ti do të kesh çdo gjë në kontroll. Vodafone Next, për herë të parë, një plan tarifor që kombinon liri komunikimi dhe kontroll të plot mbi shpenzimet në të njëjtën kohë. Duket super. Dhe tani, kurdo që njësitë tua mbarojnë, zgjidh një paketë shtesë në My Vodafone App e paguaj atë në komoditet të plot së bashku me faturën tënde mujore. E ardhmja është emocionuese. Ready? Vodafone. Nga 9 kushtet e Gjermanisë për hapjen e negociatave me Shqipërinë mund të reduktohen në një të vetëm që është ngritja organeve të drejtësisë së re. Janë kushte në përfundim e sipër shumica prej tyre. Zbatimi i tyre do të ishte i sigurt edhe po të mos i bashkangjiteshin vendimit për hapjen e negociatave. Por bashkangjitja e pagjas në vendime të tilla është plot me dëmëthënje. Në kuptimin më të thjeshtë, kushtet adresojnë sfidat dhe nxisin Shqipërinë tu shkojë në fund për të mirën e saj. Ndërkaq, dhe kjo është kryesorja, në lidhjen e tyre kushtet japin përgjigje shtëruese për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri. Ngritja e gjykatës kushtetuese do të mundësojë sqarimin e legitimitetit të zgjedhjeve të 30 qershorit. Ngritja dhe fillimi nga puna i SPAK dhe gjykatës speciale do të mundësojnë dëshkimin e krimeve të dyshuara zgjedhore të dosjeve 339, 184 e të tjerë. Këto që përmendëm janë dy prej çështjeve më të nxehta që kanë ushqyer dhe ushqejnë krizën politike në vend. Një kusht më vete i listës gjermane është reforma zgjedhore, të cilën BE dhe OSBE mendojnë si domosdoshmëri për të adresuar problematikat e zgjedhjeve, por edhe si një rast konkret për rivendosjen e dialogut politik në vend. Është e vërtetë se kriza përmendet pak në deklaratat dhe dokumentat e institucioneve europiane për Shqipërinë. Por më shumë se sa po të thuaj me fjalë, kriza është e pranishme në listën e kushteve që çojnë në zgjidhjen e saj. Jemi rikthyer sërish në studio, do të flasim sërish për politikë, po ja Gjermane, çfarë do të ndodhë me vendet e tjera të cilat janë skeptike, ne do të bëjmë një diskutim në studio me të ftuarit tanë të rinj, kemi zotin Genc Polo, ish deputeti Partisë Demokratike, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, dhe dy analistët, mikun tim të hershëm, zotin Dritan Hila, gazetar dhe moderator televiziv, dhe Dritan Hoti, pedagog i shkencave politike. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Jemi në një situatë kur mësuam që Gjermania ka thënë po, ndërkohë që ka një sër vendesh të tjera të cilat janë skeptike. Për ekonomi kohe, ne kemi një lidhje me një bashkëpunëtorin ton, me një gazetar të njohur, Genc Burimi, i cili punon pranë Radio France International, i cili do të jetë në një lidhje me Skype me ne për të folur për këtë situatë dhe për qëndrimin e mundshëm të Francës, një nga vendet që është skeptike, basi ne kemi kaluar provimin gjerman. Nuk e di nëse është në linjë zoti Burimi. Mirëmbrëma. Genc, mirëmbrëma, më dëgjon? Do të duhet pak kohë për të vajtur qoftë edhe zëri deri në Francë. Ndoshta edhe tani po besoj se dëgjohemi. Genc, për të dëgjuar. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni me ne. Mbas post ju falenderoj. Po ju pyes direkt dhe po ju direkt në temë. Mbas post gjermane, çfarë mendoni se do të ndodhë me vendimin francez dhe a ndikon një gjë e tillë në këtë tandem që udhëheq gjithë Evropën? Po nuk jam i sigurt se është një po gjermane e plot. Ky është problemi. Po nuk e zgjidhëm këtë dilemë, a është po e plot
apo është po me kushte, nuk mund të kaloj pastaj tek varianti francez. Tre, po ju them opinionin që mbi zotron në Tiranë, poja është po dhe kushtet janë tjetër histori që i ndjek pas ato. Unë po ju pyes, ajo çfarë ndodhi në Bundestagun Gjerman që i dha kartën e bisedimeve kancelares Merkel tani të themi. Çfarë ndikimi mund të ketë në Francë dhe në DNA-n tuaj, cili është qëndrimi francez ndaj problemit të hapjes së negociatave me Shqipërinë? Gjens, nuk dëgjon. Gjens? Po, do lidhemi përsëri me... E te i kalojmë këtë muhabet. Atëre, për juve, Zoti Pollën, ndërkohë që ne tentojmë edhe një herë më pas lidhjen me Parisin. Ishte një po gjermane? Dhe, shpjegojmë atë që trajtoj edhe ose vurin dyshime dhe gjenë zburimi, me sa e digjuam. Lidhet këshilli Europian në mes të tetorit, i cili do vendosi po ose jo. Në qovë se Franca dhe Holanda do jenë gjithashtu pozitive, është një po në parim. Do ketë një konferencë të pranimit që do kryoj kornizën e negociatave, dhe në basës aj, muaj më vonë do ketë një konferencë ku fillojnë bisedimet apo negociatat. Pra, për të shkuar dhe atje, duhem përmbushur tre kushtet e para të Gjermanisë dhe 6 kushtet e dyta të Gjermanisë. Bisedimet hapet kur përmbushen 9 kushte, qeveria Gjermane me zonjën Merkel apo me kushtoj që tjetë pasaj, do këtë duar të lidhura ligjërisht nga vendimi Bundestagut që të përmbushen këto kushte. Bisedimet Shqipëri, Komision Europian, fillojnë në konferencen e dytë ndërqeveritare, e cila e përsëris do të mblidhet në basi të jenë plotësuar 6-ja e dytë, e para që vendosë kornizën, në basit të janë plotësuar 3 kushtet e para. Gjykata lartë, gjykata kushtetuese dhe reforma zgjedhore. Pra, kjo është situata. Tani në qoftë se Franca do thotë jo, nuk ka vendim pozitiv. Në qoftë se Holanda do thotë si Franca, përsëri edhe më fort, nuk ka dhe nga mediat, unë nuk kam informacion për t'ju dhënë direkt të pa publikuar as nga Parisi, as nga Haga. Por mediat kanë paraqitur bisedën e ministrit jashtëm të Hollandës, zotit Blok, me Komisionin e Çështjeve Europiane, dhe ashtu siç u cituan ministri dhe deputetët përgjegjës, nuk ishte pozitive. Kaq mund të them, unë më tutje si do evoluoj, do ta shikojmë. Hila, është një radiografi gjermane për krizën më shumë se sa një leje për po apo jo për çelën e negociatave. Në zgjuar, neve kemi një, përsa i përket havjes të bisedimeve tona, kemi një lloj ngërçje të vazhdueshme. Ka filluar që në kohën kur qeverisë zoti Berisha, ku Partia Socialiste në opozitë filloi nxirrte për tekstin e Baftiarit, pastaj ishte një ligj për imunitetin e gjykatëve që bllokuan havjen e bisedimeve. Marrin e status që mbëdhin kandidatu ishte. Pasa atë u morë sa po erdi qeveria Rama në fuqi. Mbas ndaj, kur erdi qeveria Rama, koalicioni për SLSI, i pati pra pengesa nga ana e PD-s, do thënë është frynëzuar për lojrat e brëndshme politike. Ndërkohë, unë e shikoj që vetë Europa shton kushte mbas kushtesh për neve në një farë mënyre, sepse ajo ka problemet e veta të brëndshme dhe si t'ja bëj që të blokoj këto vende problematike ose ta shkarkoj krizën e saj mbi neve. Franca ka problemet e veta të brëndshme, ku Le Peni ishte një parti e fuqishme. Gjermania njofi një avancim të së djathtës së vetë dhe i duhej një farë mënyre që të mos ishte fort e hapur për antarësimet e reaq më tepër, duke pasur parasysh krizën siriane, ku pranoi 1 milion refugjatë sirian dhe pozitat e Merkelit u dobësuan shumë. Pra, në një farë mënyre, shtimi i kushteve ndaj Shqipërisë ka qenë një lloj shfryrje e krizave të brendshme të tyre. A kemi neve problematikat tona? Pa diskutim që kemi problematikat tona, të gjitha ato kushte që ndrojnë, por mendoj që varet edhe nga shumë faktorë të tjerë, është Maqedonia me problemet e veta, Bosnia me problemet e veta, Serbia me problemet e veta, Shqipëria me Kosovën me problemet e veta.
Unë mendoj në një farë mënyrë ku do fusin dy shtete shqiptare. Nesër deri nëse fusin Shqipërinë dhe Kosovën, do janë dy vota shqiptare që mund të bllokojnë çfarëdo lloj reforme. Pra të gjitha këto dyshime e bëjnë Evropën që të fillojë të shpikë gjërat e reja. Cilat janë kushtet e tyre? Kushtet për reformën? Po, patjetër, që neve kemi nevojë për një reformë. Kemi pastaj janë ato kushtet për drejtsinë shqiptare. Në një farë mënyrë ato kanë dalë nga ndikimi qeverisë, nuk është më qeveria që mund ndikoj fort të reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi ka marrë rrugën e vetë. Te reforma zgjedhore, unë mendoj që është një pikë që nuk ju intereson as PD-s dhe as PS-s, janë të kënaqur me këtë sistem zgjedhor që kanë, edhe do përpiqen që të dyja palët që ti shkaktojnë probleme. Do më thënë të avonojnë këtë. Kushtet e tjera janë të realizushme. Unë themi që janë të realizuar, po atë është edhe të kërkosh gjilpërën në mullarë, është një gjë të ulljen e korrupsionit. Korrupsionit dihet që të neve është endemik, po mos harojmë që një korrupsion të tillë ka dhe Maqedonia, një korrupsion të tillë ka dhe Kroacia, korrupsion të tillë ka edhe Serbia. Unë nuk po them që janë albanofob, megjithse duke parë me atë syrin e më pastajshëm, mendoj që Zotit Berisha i kishtë ardhur shpirtin majtë hundës, kushtë në basë kushtë, kur tha kjo është albanofobi, tha që po bëjnë dhe që zduan të napranojnë. Tha. Dhe pastaj ja morën si nacionalizm, Berisha, dhe më hamëndja që ishtë një diçka e tjilë. Pra, pona... Ja marrin si të tjilë, jo mund ja marrin si realizm. Po pra, në një farë mënyre i erdhi shpirti për të dalë, si e thonë se nxjerr kushte mbas kushte, ashtu u bën, i filloi me 3, u shuan 8, vajtën 12. Unë mendoj që kurrizon e drejton vetëm varri. Më falni për agresivitetin, po neve mund të na drejtojmë vetëm po u futën bashkimin evropian. Ashtu si shkopin e shtrembër e drejton vetëm zjarri. Regjia mjofton se jemi përsëri në lidhje me Gens Burimin a Parisi dhe do donim të mbyllnim të komunikim me Zotin Burimi nëse është e mundur. A është në linjë Zoti Burimi? Gens, me dhe gjon? Gens? Vështirësi me Francën, ndërkohë që ne presim se çfarë do të thotë Genci nga Parisi, unë do të shtoja vetëm një detaj, është një lajm që ne mund ta japim. Redaksia e Java në RTS e ka siguruar nëpërmjet burimeve diplomatike shqiptare, sipas së cilës në qershor parlamenti holandez, është një gjë që dihet, vendosi që është e parakoshme të hapë negociatat me Shqipërinë, por që atëherë nuk ka asnjë lajm të ri për datën për lidhje me këtë çështje. Ne mund të konfirmojmë që në javën e dytë të tetorit do të ketë një debat në parlament lidhur me këtë çështje. Deri atëherë nënvizojmë nuk ka asnjë të re nga qendrimi i Hollandës që prej qershorit të këtij viti. Donim të dëgjonim dhe mendimin tuaj si pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe si njohës fakti Gjermanisë, sepse keni bërë edhe shkollën në Gjermani, universitet. Në Austri, bashkë me Gencin. Si lexoni ju këto listën e kushteve gjermane? Jan kushte për po apo janë adresimi sfidave për Shqipërinë? Jo, janë adresimi sfidave për Shqipërinë. Kushtet tregojnë që Gjermania përpos asaj që quhet procedurat ligjore teknokratike të integrimit është një shtet që është interesuar, involvuar drejt për drejt në atë që quhet ngërçi politik shqiptar, por në tërësi dhe në përgjithësi jam dakord me Zotin Ila, kur tha që shtimi kushteve është tendencios. Nuk mund të shtosh kushte preq Zoti Zogaj për Shqipërinë, kur paralelisht në një stad më të avancuar dhe me pranuar se sa Shqipëria është Serbia e cila aktualisht e ka marrë, ka nisur, atë, po jo, po armatoset nga Rusia, pra që duhet vendosur një super kusht në kontekstin e Serbisë. Dhe mendoj, përsa i përket Francës, nëse ka një koordinim dhe një vendim do të quhej një vendim strategjik i dy shteteve historike të Bashkimit Evropian, aty do të luante një peshë duke mbajtur parasysh fizionominë e shtetit francez, presidenti Macron mund ta ndërmerrte atë iniciativën, ja lejojnë prerogativat e pushtetit, mënyra si funksionon Franca, dhe nëse do të kishte do të ishte një vendim që do të mbarte edhe ato që quhen dozat, nuancat e vizionit, duke mbajtur parasysh gjendjen në të cilën ndodhet Evropa juglindore edhe çështja shqiptare aktualisht. Pra uroj që të priren nga një vendim i matur dhe me nuanca vizioni.
E kemi edhe një herë zotin burimin në lidhje, më ngjan? Gjend. Ju faleminderit, jemi sërish. Zoti Zoga ishte duke ju pyetur. Gjend, mirëmbrëma Gjend, kërkojmë ndjesë edhe ne për edhe teleshikuesve kërkojmë ndjesë. Që të shkojmë drejt në temë. Ju jeni atje në Paris, çfarë keni konstatuar domethënë në korridoret e pallateve politike të Parisit? E le me njën vendimin Gjerman, qëfar mendimi po pjek Franca në lidhje me hapje në negociatëve për Shqiprinë si pas informacioneve që ju keni? Sërish nuk ishte e thënë edhe kësa e radhe e treta nuk ishte e vërteta, ne do tentojmë sërish. Kemi një gjens tjetër të kemi lidhjen, por të ndale me lejen tuaj të nën kushtet e Gjermanisë. Unë do ju çoja mbrapsht në retrospektiv në nëndor të vitit 2016. I famshmi pastaj zoti Kriqbaum vizitoi zotin Rama kryeministri, i dorëzoi një raport dhe mbi raportin deklaratën që do lexonte një orë më vonë në konferencë shtypi, që takim shumë i zjarrt me tone shumë të larta duke përplasur dosje tavoline, imagjinoni kush, jo gjermanët, dhe ishin 7 kushte. Kur u shpallën kushtet e gjermanës, s'ka pasur dëshmitar të ka pasur dëshmitar, të cilët e kanë treguar, unë jam një nga ty, një prej tyre që kam dëgjuar dëshminë e të pranishmëve. Dhe Krahasova, mbasi para 4 ditësh u mor vesh vendimi për bashkët CDU-SPD, 7 kushtet e Kriqbaumit me 9 kushtet e Bundestagut, dje u bën të gjithë Bundestagut zyrtare. Dhe janë po ato gjëra të aktualizuara me 2 kushte shtesë, që të flasim në mënyrë konkrete, dhe për të provuar që kushtet shtes nuk janë kapriqo apo pretekste për të navonuar, po janë probleme që ne, themi Shqipëria, i kemi shkaktuar vetes. Janë dy keq konceptime të këshilltarëve tuaj, ose keq dashje nga pushteti ynë, Rama Gjafaj, për të eliminuar gjykatën kushtetuese, edhe gjykatën e lartë si pasojë e dytë, për të kaluar ligje si ai i teatrit dhe i fushës me Duart Lira. Dhe kushti i dytë është që të dënohen ata që kanë vjedhur bler vota. Po them gjykatës kushtetuese, po them dy kushtet shtesë, krahasuar me 7 kushtet e Kriqbaumit. Kur zoti Kriqbaum, kryetar në një farë mënyrë po doni homologu im atë, kryetari i Komisionit të Çështjeve Europiane, e shpallë kryeministria më njëherë për hapi lajmit. Ky është ekstrem i djathtë brenda CDU-s, ky është rivali Merkelit. Mediat e informuara përpoqën në dije që disa gjëra që Merkeli nuk do t'i thotë me gjithë pompën ushtarake apo mirësjelljen diplomatike, qeveria mund t'i thotë përmes deputetëve të saj me poste seniore. Rama e bëri hasëm këtë njerëj më vonë duke e përfolur edhe familjarisht, edhe krijoi ato incidente që krijoi në prill të 2 viteve përpara. Për cilat ne kemi folur në emisione dhe gjetiu, dhe tani të nisemi te përmbajtja, jo te paragjykimi. Ne kemi 2 kushte shtesë. Nuk ne e ka fajin as Gjermania, as Holanda, as Franca, që ne Shqipërisë, ne mund gjejmë fajtor brenda, unë përmenda 2 emra, që kemi ngelur në një pirusti me 2 këmbë. Sa doj që të thuash gjykatat janë të korruptuara, dikush me po aq të drejtë më thotë që qeveria është e korruptuar. Ose parlamenti është indikuar korruptivisht kur voton 3 herë ligjin e teatrit. 3 herë. Të mos themi tani ligjin e Baldrenit edhe të ligjin e Orikumit që kaloi para 2 javësh. Atëherë, po shteti ka nevojë për këto organe, qoftë edhe imperfekte, po them but imperfekte. Praktikisht, me vetingun që për këtë ndoshta edhe mund të flasim, ne mund të mbetemi jo vetëm pa gjykatë kushtetuese dhe gjykatë lartë, po mund të mbetemi edhe pa gjykatat nivelit 2 dhe të nivelit parë. Dhe ky është një problem shumë i madh. Është ka përgjegjësi edhe ndërkombëtare që kanë këshilluar, por kanë fajsi, do thoja unë, edhe ata që e nxitën dhe e votuan me ose ne besojmë me qëllim të keq për të kontrolluar gjitha pushtetet në mungesë të verifikimit nga gjyqësori, se duke patur ekzekutivin edhe legislativin, kjo ndodh. Atëherë, këtë ja kemi për vetes, nuk na ka fajin Evropa.
vjedhjet e votave që janë bërë një problem i madh, që janë bërë edhe i çështje ndërkombëtare, prap, ja kemi bërë vetes. Ja kemi bërë vetes, ajo palë që e ka bërë dihet se kush është, opozita që është Partia Demokratike që në viktima në të drejtën dhe detyrën e vete ka denoncuar. Pra kemi dy përkeqësime, sa doj që të flasim për progres Mogherini dhe njerëzit e saj, faktet janë të ndryshme. Dhe ka një, kur themi Evropa e mirë, Amerika e mirë, po të lexojmë dokumentat ato që janë bërë publike. Po të lexojmë lirë pajtjesërisë, ka shumë vendime dhe politika të perëndimit të shteteve apo bashkimeve veçante që kanë rezultuar problematike ose të gabuara. Dhe këtu Bundestagu Gjerman ka luajtur rolin e një filtri, të cilin fatkeqësisht nuk e kanë luajtur organet e ose nuk e kanë luajtur si duhet organet e Bashkimit Evropian. Qofse them një shembull që më ka mbetur në mendje, zonja shumë e nderuar, zonja përfaqësuese e lartë e BE-s, Federica Mogherini në 9 maj në konferencë shtypi me kryeministrin e përkëzoi për arritjet në luftën kundër kanabisit. Mund të ketë kultivim më të ulën dhe pikpamje të sipërfaqes, të paktën nga fluturimet e Guardia di Financës. Por sasia e kapur në Greqi dhe në Itali është po ajo e një viti përpara. Për më tepër kemi një ministër të akuzuar me prova dhe dënimi i ulët i cili shkaktoi reagime gjithandej. Dhe ai ministër kishte një kryeministër. Pra, është një deklaratë që nuk ndihmon shqiptarët. Mund ndihmoi politikisht një kryeministër, edhe kjo nuk është e paligjshme. Por nuk është ndihmë për Shqipërinë dhe këtu ka patur probleme të cilat me emancipim politik dhe me kuraje duhen thënë, sepse në fund-fundit ne na kanë zgjedhur populli shqiptar, nuk e kanë zgjedhur në punësit e zonjës Mogherini. Këtë dua të them unë. Përpara se të kalojmë këtu, kohë e sotme dhe teknologjia na japin edhe mundësi të tjera komunikimi. Ne kemi sërish në linjë, po tashmë me një mënyrë tjetër, zotin Burimi, i cili të cilit i ka mbetur pesur pyetja e zotit Zogaj. Ju lutem përsëritim edhe një herë pyetjen për të. Genc, mirëmbrëma Genc, më dëgjon? Unë i dëgjoj shumë mirë pesë. Edhe një herë ndjes juve, ndjes të shikuesve për këtë vështirësi për të lidhur me skalp. Pyetja ishte kjo, çfarë konstatoni ju në korridoret e pallateve politike të Francës edhe si duke qenë atje edhe pranë radios France International? Cili që mendim po pjek Franca në lidhje me hapjen e negociatëve, mos e lidhë me Gjermaninë, vetë Franca? Ok, më lidhjo si e shpreq të përgëzoj edhe zotin Gënstolo dhe zotin Hila për ndëhyrje shumë sakta, ja më duke shumë sakta, si nga në pedagogike zotit Tolo që përshkëri kornizën në cilën dhe skuptuar poja Gjermane, pashu për zotit Hila që jam dakord me të që ka një tendencë shtimi kushtesh për Shqipërinë. Dhe këtu ndërhyrin faktori francez. Vedin Francë, Macroni ka një problem të dyfisht me Shqipërinë. Ka një problem që është global, që është problemi i Le Penit, që vërtet ka përmendur Shqipërinë shpesh herë në ferimet e sajnja, si një vënd që pikërisht përfaqëson abuzimet e mëdha që bëhen me drejtën e azilit. Po ka një problem të dytë, dhe kjo është më serioz për mua, zonjën Luazo, që për ta që nuk e njohin në Shqipëri, ishte sekretare në shtetit për qështet europiane, të Macronit, dhe që kryesoj listën europiane të Macronit për zgjedhjet europiane. Pra, dhe që sot është në parlamentin europian, është kryetarja e deputeteve të partisë të Macronit. Pra, është një zonjë me peshë të madhe. Kjo zonjë, gjatë fushatës europiane, që ndodhi në maj, pa në qershorë në Francë, në një Evropën perëndimore, duke i bërë balë Le Penit, u detyruar të nxjerrë një bombë. Si thua, më katolik se unë, ti s'mund bësh, dhe më anti-Shqipëri se unë, ti s'mund bësh, zonjë Le Pen, sepse unë, isha unë, zonjë Luazo, që blokova hapjen e negociatave në Shqipërinë, vitin e kaluar, dhe unë dhe blokoj gjithmonë. Speciale sa, ka ngjitur e regjistruar, në atë pikë sa shumë shqiptarë në Francë dhe një ish ambasador, bën një letër proteste që nuk është luar akoma kundra zonjës Luazo, për alanofobinë e saj të teksuar. Që për mua, Macroni dhe këtë vështirë ta përgjënjështroj këtë ishë sekretarë qytetit, që sot është në parlamentin Europian, pasi në njëherë partitë e djathë ekstremistë dhe ndjerin këtë lider gjithësim, një të rishë për gjeni sot futurin në Figaro, e ka thënë me fjallë dhe me zë. Pra, nuk
problem. Si deri në transmitim, është... por në studio ne ju dëgjojmë me vështirësi, zoti Burimi. Nëse është e mundur, bashkë me teknikën ju të ngrini edhe zërë. Gens, për mblidhe dhe sepse kam përshtypin se nuk dëgjohet mirë, fatkeqësisht. Pra, atë të përmblet. Po, tani ju dëgjojmë qartë. Po, atë për të bërë sintezën midis zotit Polo dhe midis zotit Hila. Franca sot ka një problem shumë të madh, sepse Franca sot po hap debatin mbi imigracionin. Debat publik. Debatin fatë është bërë një temë ditës, sepse ndodhen elektorët verdës. Dhe Macroni, në mënyrë të pritur para 3 javësh, vendosi që ta konkurrojë Le Penin në këtë fushë, në këtë pikë, sepse serioze që është imigracioni. Domethënë, për Shqipërinë kjo është një fatkeqësi, sepse është momenti më i keq. Për më tepër që ka dalë një raport i sigurimit veçitor franceze, që nxjerr që ndihma për klandestinët mjekësore ka shkuar në 1 miliard euro dhe në kryes ndihmës sipas Macronit janë shqiptarët në buzinë. Pra, konteksti është as pak i favorshëm. Nga dytë në Francë kemi zgjedhje Ky është i pafavorshëm për këtë dhe sidomos në këtë muaj edhe mund të thellohet edhe më tej. Konteksti është i pafavorshëm, thotë Gjenci, por nuk di, e kuptoj. Po. E dyta, në Francë keni në mars të ardhshëm zgjedhjet lokale të jashtëzakonshme për Macronin, sepse nga sot Macroni ka deputet ka shumë, por nuk ka rrjetin e kryetarit bashkive, sepse kur jetë në fuqinë në 2017, bashkitë ishin të zëna nga partitë tradicionale, PS-ja dhe partia Sarkozis. Pra, ai në asnjë mënyrë nuk do që në këtë momente të japi Le Penit, partisë Le Penit, Jokera në debatin me Shqipërinë, me negociatat. Edhe mendimi im se Macroni është nuk i bën gjërat në mënyrë të përvizuar. Mendimi im është se kjo që ka bërë sot Gjermania, më falni? Më dëgjoni? Po. Mendimi im, ajo që ka bërë Gjermania është një hap i zgjuar. Do me thënë, është një po me kushte të cilën edhe Franca për mua do të votoj. Se Francës nuk i prish pun kjo. Nuk ka bukë. Jam dhe akord me atë që sa të di Polo. Do në piton ko... Kur pritet që përfundimisht ne të kemi qartazi një vendim francez mbi këtë çështje kaq të ndjeshme për Tiranë? Prisit mbaroj një zgjedhje lokale në mars. Ja të kohë presim që të shkojnë në Shqipëri situatë, sepse për mendimin tim Rama do kaloj me forcë në parlament për punën e reformës zgjedhore. Dhe në Shqipëri kjo mund bëj që të radikalizohet krahu tjetër, për DLSI, do ka shumë thira, ka shumë nëse. Për mua debati në Shqipëri është vërtet reforma zgjedhore. Nuk është hapë negociata. Për më tepër që edhe po hapë negociata, shqiptarët ta kenë qartë. I vetë fitim që kemi janë fondet strukturore. Sepse se dje ka hapur 40 vjet. Po flasim për këtë stacion. Po i thoj. Po nuk është kapital stacion. Nuk është kapital stacion. Genci. Genci, unë ju falenderoj megjithmonë për lidhjen edhe për durimin që treguat. Shpresoj që në një lidhje tjetër të përmirësojmë edhe teknologjinë. Falenderoj për mendimet që dhatë dhe miru të akofshim në miru të gjoshin në misionet të tjera. Miru të akofshim, miru të gjoshin. Falenderit. Kemi në studio, po falenderit Gens, edhe shpresoj që diçka të kemë dëgjuar dhe teleshikuesit, sepse kishte vërtet akustik edhe nuk dëgjoshin mirë mendimet. Kishit për thënë diçka për Francën dritan? Me qënë se dhe unë kam jetuar e studiuar disa vite atje, nuk është se qëndron shumë që ekstremi, ai populistët francezë ekstremi djathë të ndikojnë influencojnë në vendimet e diplomacisë dhe vendimet integruese të Francës. Së dyja partit që alternojnë pushtetin, socialistët dhe partia e qendrës djathë, marrin vendime që janë analoge të ngjashme dhe kanë një logjikë sipas stilit të tyre racional. Ka dhe një motiv tjetër influencus për sa i përket ezitimit të Francës. Franca bën pjesë tek ato shtete që i kalojnë nëpërmjet filtrave autentik konservator vendimet që quhen qoftë integruese, qoftë vendimet e politikës së jashtme. Nga mënyra si ka evoluar çështja shqiptare, të paktën 20 vite të fundit, dhe bëhet një fjalë për një shtet që ka një peshë kryesore, për atë quhet coptimi i territoreve shqiptare dhe një shtet që
jo në mënyrë drejt për drejt, por në mënyrë indirekte ka influencuar Shqipërinë ose ka pas kanale gjatë kohës diktaturës, tani nuk kanë më ato influencë. Po ti jetosh atje, i dallon fare mirë një lloj ata po e quajmë agasmoj, quajmë frëngjisht një lloj si mospëlqimi se si po rrjedh çështja shqiptare dhe këto reflektohen edhe në qendrimet hezituese për sa i përket. Nga një orë që ke, parashikon si do ketë një konformim të qendrimit francez në Gjermani apo Franca do votoj jo? Jo, po të votoj jo, do të ishtë qendrim radikal dhe do të mbante edhe peshën e disa zhvillimeve geopolitike që mundodhin në Balkan, të cilat ka përcen edhe përfytyrimet intelektuale edhe zotin e klasës politike shqiptare, që nuk i arin do t'i ledzoj, por besoj që do të konformohet dhe ka ardhë moment që ka nevoj për një vendim që mund t'juhet një po me kushte më pak më shumë, për që do t'ishte një vendim që do t'kishte nuancat e një vendimi strategik. A do t'ndikojnë vendimin e Francës edhe kjo nismat e presidentit Macron për të marrë një rol? A i vetë dhe Franca në Balkan, ku është dhe Shqipëria... A i ka dëshirë, po, do të ndikojnë dëshira e ti për të marrë një rol, do të ndikojnë dhe në vendimin e Francës, por edhe i do të investohet, por roli nuk do të marrë në Balkan. Hila, të kthesha të kju, Hila, një komend juaj për qëndrimin e mundshëm francez, por për te e saj edhe një hartë me vendet skeptike. Arsyet individualet të tyre ndoshta, dhe më pas, plani B çfarë mund të ishte? Plani B do presim akoma ditët e punë, plan B s'kemi ne vetëm, do presim sa të mbushet mendja të na pranojnë. Domethënë, kur të bëhet, të mbushet mendja që Ballkani perëndimor, po e zhysin në një dëshpërim, sepse shifrat e ikjes nga vendi janë të barabarta pak a shumë me Shqipërinë, Maqedoninë, Malinezinë, Serbinë, të rinjtë që po ikin. Bile edhe Greqia është afër nesh, sepse edhe në Greqi ka një mungesë shpresë. Unë doja, do më thënë, kur të arrin të kuptojnë që këta 20 milion banorë, bile nuk bëhem 20 milion, por gjithë pahajt, po ja themi 20 milion. Rumbullakosin. Po e rumbullakosin. As i prishin punë, edhe as i ndrejgjin punë Evropës. Janë vetëm një krah pune që po janë duke ikur, do Europa janë duke ikur, janë duke i gjetur mënyrën se si të shkojnë Europë. Kjo emigracion bile një Europë të plakur, e që ka nevoj për këtë limfën që po i vjen nga Balkani, dhe këto cicmicet në elektoratin francez ose gjerman kanë për të haruar shumë shpejt, pse futën 3 milion shqiptar, 2 milion kosovar, 8 milion serb, 500 mijë malazez, 2 milion maqedonas, do jetë një shpëtim edhe për ta dhe do kenë mundësi që të fokusohen të problemet konkrete. Unë dua të bëj vetëm një korrigjim me zotin Polo, ku tha që zoti Kirschbaum në 2016 tha kushtet dhe kushtet nuk janë shtuar, kushtet janë shtuar, sepse kemi 5 kushtet të reja që lidhen vetëm me reformën në drejtësi, në atë kohë reformën në drejtësi ishte miratuar akoma. Pra, unë prandaj që ndroj tezës që ata her pas here nxjerrin ndonjë gjë më tepër për problemet e tyre të brendshme, sepse problemi i gjykatës kushtetuese nuk ishte në atë kohë, problemi i gjykatës lart nuk ishte në atë kohë. Prandaj unë prokuror, po pra, unë e nxjerr këtë, nuk dua të bëj debat në sensin e mirëkuptimit të tryezës, por e nxjerr si fakt për të thënë që për të mbuluar problemet e tyre të brendshme, na shtojnë neve kushtet. Kjo nuk do të thotë që neve s'kemi probleme. Ne jemi të vetëdijshëm që kemi probleme, po është janë ato probleme që neve mund nga drejtoj vetëm me Europa. Neve nuk kemi më fuqi të drejtohemi nga Europa, dhe unë shikoj vetëm një, po marrë një institucion, policinë. Ju përmendët një shifër, për sa i përket trafiku të drogës, unë ndjek të dhënat e policia di stato, i kam nxjerr për emisionin tim, dhe gjithë ju themi që ka vetëm një pikë kulmore, e cili është viti 2016, ku pati një hop, do më thënë italianët zinim ku të hafusin hashashin që kapin nga neve. Dërsa vitet e tjera kanë një konstante të vazhdushme, edhe në muaj, do më thënë, qka të regon që është një linjë trafiku të cilën ti nuk mund të ndërpresësh, do të cila do qeveri të vinë nuk e ndërpresë, do të sepse është një hashash që mbillet në zonat e thellat të Kurveleshin, në zonat e thellat të Vermoshit, ku edhe helikopteri në ra, kur e quam aty në Vermosh, edhe helikopteri ra, dhe janë probleme teknike. Pra, janë një problem që Italia vetë nuk e lufton dot kriminalitetin, në zonat malore të Napolit, po mbillet hashash si asnjëherë tjetër. Problemi ishte 2016, a ishte problemi madhi joni. Dhe
me për sa i përket goditjes së figurës së Sajmir Tahirit, mua në fakt më duk një çik e nxituar ajo ndërhyrja e kushti, no. Le të themi vretja që na bëri Bundestagu që pse s'u dënua më rënd Tahiri, më duk një ndërhyrje në gjyqësor, në vendimin e gjyqësorit me një deputet e ka thënë. Me nuk është Bundestagu. Okay. Dakord. Okay. Vretja po mbas amerikanëve dhe britanikëve. Nuk hyte dashamirësit e Tahirit, ha? Nuk hyte dashamirësit. Okay. Nuk hyte dashamirësit e Tahirit, po kishte i pari që e tha, ishin edhe dy tjerë. Okay, okay. Nuk e vë. Por jam i kësaj. Karriera e zotit Tahiri për mua është e djegur. Nuk duhet të kthehet më. A ka faj, a s'ka faj, ka minimalisht një faj, duhet t'jep të dorëheqjen. Kur po e shihte që vendi po kanabizoi dhe ai sishte në gjendje ta frenonte, duhet t'jep të dorëheqjen. Për mua nuk është vetëm faji Sajmir Tahirit. Është faji Koço Kokdhimës që dinte bilbiloste për ditë për efektet kuruse të Ashashit, që dije që kjo në Kurveleshë, në Vermosh të përktheheqin mbill një obura Ashashe, sot është pjesë e opozitës Koçoja dhe bilbilos në krah tjetër që domethënë duhet t'iki kjo qeveri se ka bërë Ashashin. E të tjera, po nuk kemi ardhur këtu të zhvillojmë këto punë. Mendoj që harta e vendeve skeptike ju thonë që krijohet më së shumti nga problemet e brendshme të Franca. Franca dhe nxjerrin një outsider si punë Hollandës që po të duan ata Hollandës se pyesin fare, nuk e kanë fare në referencë që janë Hollandë, Danimarkë, këto vende të tjera. Zoti Pollo e di shumë mirë se un kur duan të marrin vendime të rëndësishme kanë mjet e presioni që ta detyrojë edhe Hollandën të kërcejë vallën e Kamantakës. Por për momentin Shqipëria është një vend i vogël i cili nuk ju prish shumë punë. A do bëj Greqia, Taçi, më thon fal, Mitsotaçi. Mitsotaçi si mendoj që ka problemet e veta, domethënë nuk do t'ia lejë. Ju thot një gjë shumë mirë që ne debatojmë, por ne duam që ta tregojmë mundësisht me objektivitet atë që ndodh. Dhe ky është edhe qëllimi edhe i emisionit që bëjmë ne. Pa, unë s'kam bajtur asgjë. Jo, jam shumë dakord. Prandaj doja të t'i kthesh te Genci. Drejt për drejt. Që kemi pas kushte pa po, tani kemi kushte me po. A është kjo gjëja pozitive që kemi kësaj radhe, që është edhe pozitive për gjithë ne? Patjetër që është. Pra, kjo është mund ta themi për televizionin ton që është një hap. Kësaj radhe kemi kushte me po. Sepse do votohet po. Dhe kushtet janë, po janë sfida e fatet të tjera. Është ky dallimi me 2016? Është hap përpara me 2016-ën. Pyetje pastaj. Krahasim me 2016-ën dhe me vitin e kaluar, është një hap përpara në pritje të qëndrimeve të 2-3 vendeve të tjera skeptike për vendimin e cilëve ne nuk kemi informacion. Dhe mund të ishte edhe Gjermani, nëse brenda grupi parlamentar do merë të peshen më të madhe grupi i skeptikëve negativ që kanë arsyet e tyre, disa syresh i njofë dhe nuk mendoj që janë të pandershëm, por ashtu besojnë që nuk është e mirë që në këtë fazë t'i hapin, sepse hapja është një presion që Shqipëria të dënoj korrupsionin në nivelet larta, që të luftoj vjedhjen e votave, në qofë se hapen dhe pastaj skeçi bën, atëherë nuk e ndihmuar as veten tënde dhe shtetin qinj. Dhe këtë problem e kanë hasur me shtetet anëtare të antarësuara së fundi që u futën Bashkimin Evropian dhe bën hapa mbrapa. Dhe unë do doja që gradualisht dhe gjithë ne që flasim për publikun të emancipojmë mbas vetes tonë edhe ata që na dëgjojnë. Pranimi në Bashkimin Evropian nuk na i drejton gunga tona, në qovë se nuk duam me vullnet politik t'ja drejtojmë vetës, në rrath parë si qeveri dhe si politikan me gjërë, dhe dyta si shoqëri. E marë shëmbullin jo nga Rumania dhe Bulgaria, për cilat ka kritike her pasherë, pavarësisht ato o përmirësuan, por nga shtetet e Balkanit perëndimor të cilat negociojnë. Ne duam me pasion bashkë me Maqedoninë që të fillojmë negociatat, të cilat prej disa vitesh i bën ma lizi dhe Serbia. Çfarë zhvillimi pozitiv në radh parë për shtetin ligjor? Ky është qëllimi. Po, vetëm një unë sot për java, vurdo. Atëherë rrëshqet sepse ju do unë doja t'ju ndërhyja vetëm te punë Gungatit që më jo, metafora është e bukur. Jo, okay. Unë po them vetëm kaq. Hungaria e Orbanit po marrin vendin më problematik ose Polonia. Disa. Po marrin, po jo, ka zgjidhje se Polonia është tjetër problem, ka probleme me Rusinë, ka një lloj ngërshi. Po marr Hungarinë. Hungaria nuk është ajo që duhet ishte.
po Hungaria me bukur se sa çka që pa tjetër që është mbasi ka hyrë në Bashkimin Evropian ose Slovakia po marr. Prandaj un kam metaforën e Gungaçit. Nuk do jemi përthyer më dy. Në kuptimin e zhvillimit social-ekonomik Evropa është pa është fat i madh që jemi në Adriatik se mund të ishim në detin Kaspik. Ajo është e padiskutueshme. Por në drejtim të shtetit ligjor është një vullneti për të respektuar kushtetutën, për të respektuar ligjin, për të përdorur fiqin në shërbimin publik dhe jo në shërbime tjera. Ky është një zhvillim shpirtëror dhe ndërgjegjës që është do vite do gjëra dhe është rradh pari për Evropa të ndihmon. Por edhe kur Evropa të ndihmon dhe ndihmon shumë, por mungon vullneti i brendshëm, atëherë ke procese prapa ktheu që i kemi parë edhe në vende tjera. Te unë doja të ndalesha thash te Ballkani Perëndimor. Prej disa vitesh negocion Serbia dhe Malizi. Malizi është me fjalë të tjera si Kuba nuk ka ndruar pushteti prej 20 e ca vjetësh. Në Shqipëri mirë keq ka ndruar pushteti me votë ose në rrugë kushtetuese, ka ndruar, është një avantaj. Tani, me këto që kemi parë, disa dyshojnë, por Serbia duhet të avancionte. Nuk po mereme, nuk po trajtojmë politikën e jashtme dhe orientimet e tjera, jo perëndimore, që janë një kapitull në vete. Por demokracia e brendshme, shteti ligjor, korrupsioni, dhe në një farmase, jo sa Shqipëria, po në një farmase, lidhja e shtetit me krimin e organizuar janë shfaqur atje. Raporti i fundit i komisionit për Serbinë e Vučićit ishte më negativ për gjithë Ballkanin. Çfarë dua të them këtë që ashtu si dhe antarësi nuk është ilaçi i vetëm që të shëron, po s'bëre punën tënde, po qëse antikorpet e trupit nuk reagojnë, po ashtu dhe negociatat, nëse ne synojmë, po patjetër që duhet të synojmë sepse mundësisht. E dyta, kritikat ndaj Komisionit Evropian nuk vijnë nga figura serioze të Evropës, të cilët thonë që për arsyet e veta Komisioni Evropian strategjinë e goditjes së krimit dhe të korrupsionit dhe të lidhjes me jo të krimit, po të lidhjes me krimin organizuar, që është diçka tjetër nga krimi organizuar, nuk e ka aplikuar. Për arsye gjeopolitike, për mungesë vullneti, për koncesione partiake, për gjëra tjera më pak thjeshte, është një debat që mund ta bëjmë një herë tjetër. Por kemi janë probleme brenda Evropës që reflektohen në Shqipëri. Dhe në Shqipëri kemi një situatë që është një pushtet i mafiozizuar për fatkeq, duke dhe që bëhet hapur në çdo qeveri ka patur korrupsion, po që të bëhet hapur dhe me mburje si me ligjet që mbrohen nga kryeministri dhe nga ministri, si ai për Baldreni që u nis me 112 milion dhe përfundoi me 296 e me shumë e gjëra tjera. Është mbrojtur dhe rruga e kombit me shumë pasion, ëh. Është mbrojtur rruga e kombit, po nuk kemi 20 milionët i nxori kontrolli shtetit. Nuk kemi as pak në të njëjtin nivel, nuk është ndjekur ajo procedurë. Jo, po ti mbledh shumatorët, sasia e vjedhur aty shkon, domethënë. Nuk është provuar. Sa vitet e Baldrenit te Orikumit te mund të konkurrojnë në rrugën e kombit. Duk se tha një gjë që duam ta citojmë me qenë se ajo është një metodologji dhe është kthy se si paguaj ajo. Ktu u nis me 111. Nuk po them për vëllimin e parave. Se vëllimin e parave ne dy nuk e kemi parë edhe mund të kemi me itimet tona të pavarura. Po them për shkeljen e bërë. Po them njëras tjetër, atë që e përmenda pak për domethënë këto gjëra nuk kanë ndodhur. Jo se s'ka patur. Po kur jashtë ekspozuar, është anulluar gjë. Është bërë, ka ndodhur që Berisha, Nana përpara ka ndodhur probleme. Po që të mbrohet 3 herë me pasion. Ligji, domethënë nuk kjo nuk ndodh në Serbi tani, ne ndjekim zhvillimet. Ligji fusha 3 herë të marrë 7000 metra katror, që do bëj 200 milion fitime për një teatr që kushton 30 milion, kjo nuk ka ndodhur në qeveritë e parshme. Dhe edhe me kritika ndërkombëtare, prapë ka bërë. Kjo tregon një babzi dhe një mungesë vetëpërmbajtje, jo se njeriu edhe qeveritë e tjera, dhe ato që do vinë nuk do dëshirojnë të nuk do kenë ndonjë mendje, domethënë. Kjo është njerëzore në fund fundit, apo ndonjë. Do dalin antikorpet. Jemi në minutat e fundit, nuk duhet të sërish që jemi në minutat e fundit. Unë gjë që dua ta citoj sepse nga që edhe Sulidhën do të normalisht në the që tha Gjermania mori një vendim të mençur. Edhe kjo na pëlqen gjithë. Kjo na pëlqen gjithë sepse duam ta kalojmë. Jemi dakord që nën kushtet e Bundestag e Gjermanisë më shumë se sa një rrugë drejt negociatave që janë adresim sfidës. Janë një rrugë për një diçka që për një diçka që është më e rëndësishme. Shumë mirë, po kemi në një mendje të gjithë ndoshta këtë rrugës, që është më e rëndësishme në kuptimin më akute për Shqipërinë, sesa hapja e negociatave që do jetë. Po pyetja që kam unë është kjo, sepse gjithnjë jemi tek po shkojmë drejt fundit të misionit dhe çdo ndodh në vendimin final.
Vendimi i mengjur po, po lobojnë dhe shtetet e bashkuarat Amerikës. Palmer e kishte një ndër tre pikat e veta. Ka influencë, ka një ndikim, do t'ju pyes të treve në mënyrë kështu telegrafike. Po, shiko, ata po... Dhe këtu hynë dhe Franca, ndikon SBA-ja për në të lobim? Në Francë nuk është e kanë pika takimi, por Palmer i ka marrë një mision, këtu kërkon të, që të projektoj një realitet të ri duke bështetur në një ekuilibër, pra duke ruajtur ekuilibra dhe pjesë e skemës ti, pra do t'i shërbeni skemës ti, ishte dhe integrimi i Shqipërisë dhe Maqedonisë në këtë kontekst se jemi në bashkimin evropian. Një nga prioritetet e, tre prioritetet e ti. Po, tre prioritetet e ti. Po, do t'ishte, a i kërkon që të projektoj, pra një realitet të ri, që do skema se shtetë bashkuara superfuqi shikojnë në terma procesesh, dhe kërkon që këtu të ruen ekuilibra, duke nisur nga Greqia me Maqedoninë, çështje e Kosovës me Serbinë, Republika Serbska dhe mandej integrimi i Shqipërisë, dhe do t'i shërbente, do t'ishte në funksion të, të kësaj skeme. Kjo është një premisa e parë, po Palmer mund të ketë një plan, mund të ketë një plan rezervë, ata janë Shtetet Bashkuara shikojnë në këtë kontekst. Ka ndikim britan apo jo? Për këtë çështje, domethënë, pranë shteteve të Evropës, në që kanë ndorë për të votuar për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Jo, nuk është se do influencojnë, shiko, nuk... një, ata do të reagojnë kështu amerikanë. Nuk është se do të influencojnë vendet evropiane, do t'i lënë që të shohin a do të marrin zgjedhjet mençura apo jo, pa. Që do t'i shërbejnë siç duhet, pra siç duhet Evropës dhe proceseve integruese të Evropës jugbindore. Pra do të marrin vendimet e mençura në mungesë të saj. Shtetet Bashkuara pasaj do ta luajnë lojën siç e kanë luajtur gjithmonë, duke parë mbajtur parasysh jemi në kontekst tjetër, kemi Rusin, Kinën, kemi edhe Turqinë. Por do t'i lënë mundësinë siç i lanë 91-92-shin, a do të bëjnë zgjedhjet e duhura, a do të predominojnë nga i unisoni, nga një vizion nga zgjedhje vizionare në mungesë të tyre, pasaj do të ndjekin skemat edhe lojën e tyre. Do të sfidoj Franca Gjermaninë, ka ndikim SBA-ja në gjithë këtë proces, me qenë si Palmer e kishtë si një ndër tre prioritetit? Jo, nuk besoj, Shtetet Bashkuara e kanë bërë punën e tyre që na futën në NATO, atjo ishte ndikimi tyre i fuqishëm, falë tyre neve jemi në NATO sot, por Shtetet Bashkuara kanë problemeve të paktën politika e Trumpit, ndoshta ndryshon me ikën e Bolton, e kryetarit sigurisht, po ka probleme me vetë bashkimin e Europian, nuk do një Europë të bashkuar. Kështu nuk mendoj që ka ndikim direkt në vendimarrje, mendoj që ndikim ka krahu gjermanofon, pra Gjermania dhe Austria, cila ka qenë historikisht një dashamirëse e jona. Franca, mendoj që e mbajnë vetëm lavdia e dikushme, po nuk është se ka ndonjë forcë madhe, po gjithsesi është një forcë morale në BE. Do ta sfidojë thu Gjermaninë në Francë apo do t'i konformohet vendimi gjermanisë? Jo, nuk jemi aq të sa të prishim marrëdhëniet Gjermani-Francë. Kila, mendoj të pyese për diçka tjetër shumë më lokale. Në Shqipëri 30 vjet që nga 90-ta kur thuhej që e duam Shqipërinë si gjithë Evropën dhe vazhdojmë të jemi ende mbazderës, zëra edhe autoritarët në Tiranë kanë filluar të flasin për dëshpërim, për lodhje, për të pritje të gjatë mbazderës, madje edhe për krimin e një vakumi. Ku aktor të rinj në një situatë të re geopolitike që ka rajoni tashmë, duket sikur presin dhe ata mbazderë. Rusia, Turqia, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë rajonin. Nuk besoj se Turqia është, ne kemi një lloj lidhje cila fillon që nga kohë Ismail Qemalit në Turqinë, për sa i përket është një lloj aleati jon një balans strategjik ndaj boshtit ortodoks. Leoni që po flas me terma të real politikës, po kjo është e vërteta. Po kjo nuk ndikon në integrimin tonë. Beograd, Athin, Ankara, Tiranë, Ankara, Stamboll, Stamboll. Gjithsesi kjo nuk ndikon tashmë në këtë politikë, neve kemi një orientim të qartë pro-europian, për sa e përket, por është një vetë Misha Gleni e ka një artikull të ti e ka vënë në duke këtë lloj boshllëku që po krijon në interesimi i Europës, çka po bën dy faktor, rritjen e krimit të organizuar, perfekcionimin e ti dhe ikjen e rinis. Pra, unë përmënda dhe shifrat, në fillim po të shofës nga shifrat, neve jemi në të njëtin dëshpërim si Balkan përndimor. Dhe krimi organizuar. Dhe për nesër. Jemi në fund, fjalla ju e fundit. Nuk, po falemderit, nuk di që them për këtë gjë, pak a shumë, them që s'kemi informacion për vendimet marja, por unë do të... Kushtet ku i shikonit realizushme?
i shikoni të realizushme dhe në qëfar... Si anekdota e Greqisë klasike, sa largë është Athina ecë, u mërziti, tha një orë, pse s'ma the, duhet shikoja si ecja. Një detaj, më kanë thënë qofse flasim për informacione, ku e kënë dizavantajë? Është pak personale, po mendoj që është e vërtet. Kur je, po themi menderosur, duhet jesh edhe pak i përunjur kur kërkon lëp diçka. Zoran Zaevi, si që kam njohur unë, është njëri shumë i putë, shumë i qeshur, i përunjur, nuk është lider balkanik i fort. Ministri jashtëm i tij, që nuk është socialist, vjen nga VMR-ja. Maqedonia është vend i vogël, është në përmes së ke Malnezi që nuk jo është natyra e personit, nuk ka të bëj. Mesa e kuptoj unë. Ministri vetë jashtëm është shumë i qeshur, është shumë i dashur edhe di të thotë. Ndërkohë që Edi Rama është ka padai dhe po të shikoj edhe fjalimin sot në OKB, një pjesë që ndoqa unë, por edhe në vim, ai paraqitet thotë ju ne detyrat e kemi bër, ne na ka verifikuar komision, ju keni detyrën kuazi burokratike për të na dhënë. Dhe pak a shumë me këtë gjuhë, ndoshta jo tamam me këtë fjalë, shkon edhe në edhe Jehona që kam unë nga kryeqytete skeptike është që ndërkohë që ata vinë na lutën edhe e hapin derën një çik më fort, ky ministri i jashtëm dhe zëvendës ministri Cakaj, që e imiton shefin, vinë me një gjuhë që nuk është e papërshtatshme në një klim jo fort favorshme për zgjerimin e për Ballkanin. Kjo është diçka që më ka ardhur jon vesh. Fati i të voglit, po zakonisht ata që kanë drejtuar këtë vend janë sjellë sikur Shqipëria është një vend me një 300 milion banor, qendra e botës, kemi dharmë për famore dhe ndikojmë në fatin e gjithë botës. Fati ynë tashmë është i përcaktuar për këtë bisedë. Koha na dikton që në emër dhe të Zotit Zogaj, t'ju falenderoj shumë për pranim tuaj, të falenderoj dhe Zotin Burimi, i cili ishte me goxha durim në pritje për lidhjen ton. Hila, faleminderit, Pollo gjithashtu, Odi, faleminderit. Shpresoj të jemi sërish për të diskutuar, ndoshta shumë shpejt për të parë se çfarë do të ndodhë, cili do të jetë falli i letrave që ne presim t'i hapim shumë shpejt. Kalojmë në pjesën tjetër, fillimisht ndajemi me pak publicitet. Një hap i vogël për ne, një hap i madh për komunikimin. Zgjuar, Mikey Junior ju mban në kontakt me fëmijët tuaj në çdo çast, me monitorin të vendodhjes, videothirrje, telefonata dhe lojra. Një super durat për fëmijët, qetësi dhe siguri për ju. Përfitojini tani me pagesa mujore duke filluar nga 550 lekë në muaj, ekskluzivisht në dyqanet Telekom. Telekom, çështë që na lidhin. A jeni gati për pushimet? Mos lejoni asnjë të papritur t'ju prishë rehatin. Jeni në kohën e duhur. Siguro shtëpin, mos e lër vetëm dhe të pambrojtur. Siguro shëndetin tënd dhe të familjes. Udhëto anën mbam botës pa u shqetësuar nga të papriturat. Bli online siguracionin që të duhet në www.sigal.com.al. Sigurohu tani, vetëm tek Sigal, unika grup Austria. Për shëndetit gjithve, më duhet vëmendja juaj, ju lutem. Më shumë oferta me Vodafone More. Kafe? Po, për çdo kafe në Monsheri, përfito një tjetër falas vetëm me Vodafone More. Përdor V-Coins, hyr në My Vodafone App dhe Youth App. Ready? Vodafone. Thank you.
Rikthehemi sërish në studio këtu në emisionin Java në Radio Televizionin Shqiptar. Tashmë do të jemi në një tjetër rubrikë të përhershme të programit ton, në atë që ne e quajmë pikantet e javës dhe ku shohim disa çështje kryesore të ndodhura sigurisht në javën që lëm pas. Tashmë analistët Zogaj dhe Evangjeli do të japin opinionet e tyre për këto çështje. Menjëherë kërkoj nga regjia të ndjekim pikanten e parë. Këto që po shohim në ekran janë një pjesë e pamjeve të panikut që shkaktoi të dielën në mbrëmje një thirrje për të dalë nga shtëpitë pasi paralajmërohej një tërmet i fuqishëm. Lajmi publikuar nga portali syri.net që u përhap rrugfeshëm pasi u morë plotësua nga mediat e tjera, duke vënë edhe orën e tërmetit shkatrimtar. Gjithçka rezultoi një lajmi rrem që s'mund të ishte ndryshe, duke qenë se tërmetet nuk parashikohen dhe veç kësaj. Pas lëkundjeve të fuqishme të një ditë më parë, sismologët kishin deklaruar se lëkundjet në vijim do të ishin të një shkallë gjithnjëherë më të ulët. Prokuroria ka nisur hetime duke marrë në pyetje disa gazetar. Në fakt ky ka qenë lajmi që ka bërë bujt madhe gjatë gjithë javës, unë nuk do hyj tani të shpjegoj ose të hulumtoj se ku nisi, si nisi, e me radhe me radhe, ajo është një çështje që edhe nuk është në kompetencën time, ajo që do thosh unë është kjo. E para, është një tur për mediat të cilat i japin hapësirë një gjëje për cilin e dinë se nuk është e vërtetë. Dhe dhe thënë, të gjithë gazetarët dhe mediat në Shqipëri e dinë se tërmetet nuk parashikohen. Dhe nga ky moment, edhe të sigur, jo vetëm se, sigur të thosh të Joaj Greku që u citu, por sigur të thosh të dhe një më njohur se Greku, media nuk e qënë nërmend që të transmitoj një lajmë që dhjetë se do përhap panik dhe dhjetë se s'do ndodhë. Ose do të pranojmë si janë ignorant, ose pranojmë këtë gjë. Tani kanë dy fjale edhe për qytetarët, me gjithë se bëjmë komente për pikantet. Dakord që e keqja vrapon më shpet, vrapon si zjarri, dakord që të keqjes do t'i dalin për para, edhe kur e dim se s'ndodhë, është më mirë t'i dalin për para. Po si nuk u shkoj ndërmendo qytetarë, se po kjo ishte një fake news, ishte një budalek, edhe ju e dini se tërmetet nuk parashikohen. Dhe vërtet më shqetëson kjo lehtësia me cilën një lajm i rrem me merë për para turma të tëra. Frika se që të këtë nëzirë nga kontrole. Frika po, por unë kam njohur dhe plot njerëz, me mira njerëz të cilët s'kan levizur nga shpia sepse e kanë ditë që kjo është një mashtrim. Dhe si thuash, qendresa e koshiencës për ballë mashtrimit është edhe treguar si një forcë të brendshme dhe një integriteti të brendshëm. Në këtë sens them që edhe qytetarët nga ana e tyre duhet që ta dinë se çfarë janë lajmet e rreme të kësaj natyre, se ka edhe lajme të rreme që janë shumë të fetishizuara që nuk kuptohen dot, por kjo e kupton dhe kushdo që ishte lajmi i rrem. Mbas kësaj që thot zoti Zogaj, me të cilin unë shumë shpesh ndaj opinione të rësisht të ngjashme me diferenca në nuancë, mua më ngjeret pak për të thënë, por me gjithë të thosha diçka tjetër, që ka të bëjë sërish me nuancat. Koha kur gazetarët silleshin si njerëz të cilët tentonin për provën, për faktin, për atë që kishte ndodhur, për fat keq sot kanë mbaruar, dhe sot gazetarë quhet ai i cili merr rrogën me këtë profesion, por jo ai që është profesionist në përgjithësi. Domethënë është bërë një zanat ku kushdo mund të shkruaj dhe kushdo mund të thotë gjithçka. Si e till, unë nuk justifikoj aktin e personazheve të veçantë që e bën një gjë të till, por duke ditur teknologjinë se si prodhohet lajmi në Tiranë, unë them që e kuptoj mirë se si ndodhi dhe pse ndodhi. Ja, edhe një fjalë. E dyta ka të bëjë me pjesën e qytetarëve që më shumë se përgjigje me ju, ka të bëjë me atë që kjo është psikologjia e turmës. Në qoftë se dëgjohet një shtëm apo një buçim, instinkti thotë të largohesh, ndërkohë që në Tiranë apo dhe në Ballkan në përgjithësi, qytetarët shkojnë edhe rrenin drejt vendit për të parë se çfarë ka ndodhur. Frika është irracionale në këtë rast, dhe mua më kujtohet një anekdotë e jashtëzakonshme një shkodrani të mençur siç janë përgjithsisht shkodranët, Shtjefën Palushit, i cili kthehet një ditë në shtëpi dhe i thot mikut vet në rrugë që kishte dalë për peshk në kafe të madhe.
fjetin, pas 2 orë, shikon një tuf me njerës të cilët me grepa në kra, rrenin drejt kafes madhe. Ku po shkoni, po gjuajnë përsh, sepse po bëhet nami në kafet madhe. U këthi dhe tefa të merte grepat. Pra, psikologjia e turmës në raset të tila, sa do që tentohet të shpjegohet, shtuar këtu dhe me frikën irracionale, besoj se i justifikon të dyja. Janë dy skaje, pra thash, nga individi që shkruan, tek turma, un preferoj më tepër faljen, sepse s'kan ditur çfarë kanë bërë, se sa ndëshkimin qoftë edhe në emër të ligjit për gazetarët, apo dhe ndëshkimin me, përbuzi është fjale madhe, po me një qesëndisje këshu për qytetarët që ikën. Po ju them që për një koincidencë të rastit në Stamboll, në pjesën evropiane të tij, ndodhi eksaktësisht e njëjta gjë. Ratërmeti dolën dhe pasa një lajm i përhapur në media sociale i rinxori dhe një herë qytetarët në rrugë duke admiruar Bosforin. Edhe një herë nuk e kam këtë dhën, kam atë që dalin nga Tërmeti, kjo është e natyrshme. Tu është një çështje tjetër e madhe. Unë besoj se qytetarët na kuptojnë, është raporti i individit me dijen, sepse këtu folin ekspertët. Do të them, ajo unë as gjykoj as fal, se nuk jemi në këtë emision për këtë gjë. Ajo që po thojmë unë është kjo, dhe e bëj edhe si thirrje, që qytetarët të dëgjojnë ata që dinë, dëgjojnë ekspertët. Nëse ekspertët thanë edhe kanë thënë një zëri atë që ndodhi në fakt, pra që nuk do kishte më, dëgjojmë ekspertin, kaq. Pa përmbyllim, ju lutem, se kemi... Ftesa juaj është racionale, jo si frika që është irracionale, por hajde gjej ekspertët në Tiranë, kur sot të gjithë flasin dhe shkruen dhe për shkak të teknologjisë, se cili ka të drejtën të flasë dhe të gjykoj veten si ekspert mbi ekspert. Koha na kushtozon, kështu që me njerë duhet kalojmë në një tjetër çështje, në fakt shohim sërish këmbgulljen e Amerikanëve për të çuar deri në fund zbatimin e reformës në drejtësi. E ndjekim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehen sërish vendosmërinë për të çuar deri në fund zbatimin e reformës në drejtësi dhe vendosjen e të korruptuarve para ligjit. Zëvendës shefi i ambasadës së SBA në Tiranë, Dan Koski, deklaroi gjatë një aktiviteti të USAID për qeverisjen vendore se për zyrtarët të korruptuar ndryshimi që ne po sillim është një lajm i keq. Është si rëra në ingranazhe e cila shumë shpejt do të bëjë që aktivitetet e tyre korruptive të ndalen. Ne e dimë se ata do të luftojnë dhe do të përpiqen në çdo moment të bllokojnë përpjekjet tuaja për të çuar përpara këto qëllime të rëndësishme. Mos u step, Ni ka thënë ai. Kjo deklaratë u bë vetëm pak ditë pasi gjykata e krimeve të rënda ndryshoi akuzën për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, duke e dënuar me masën e shërbimit të provës për shpërdorim detyre për një periudhë 3 vjeçare. E vërtetë është se ka një propagandë Shqipërisë që punon me ritëm natë ditë, mund të them, për të shkurajuar dhe goditur shpresën e njerëzve tek suksesi i reformës së drejtësisë. Dhe besoj se në këtë kontekst është edhe prononcimi i radhës i zëvendës ambasadorit Shtetit Bashkuarit të Amerikës që edhe një herë pohon me forcë se reforma në drejtësi do funksionojë dhe zyrtarët e korruptuar do shkojnë përpara ligjit. Dhe besoj se qytetarët këtë duhet besojnë se në gjithë zhvillimet e këtyre kohëve të fundit, viteve të fundit ka ndodhur ajo që kanë thënë amerikanët dhe do ndodh ajo që thonë amerikanët. Ndërkohë që unë do të ashtroj problemin në një kënd tjetër, edhe duke provokuar, madje, ajo çfarë është vërtetuar deri tashmë është që reforma në sistemin gjyqësor, që ne e quajmë reforma në drejtësi, ende nuk ka prodhuar drejtësinë, atë që pritet, atë që e kërkon jeta e përditshme e qytetarët shqiptarë me shere të vogla, me probleme të ndryshme, me probleme ndërmjet shtetit dhe bizneseve, individit dhe shtetit e kështu me radhë, por ajo që është verifikuar është që për momentin, 3 vjetë mbasi ajo është votuar në korrikun e largë tashmë të vitit 2016, është dëshmuar që është një kamzhik që ndëshkon. Ka bërë atë që nuk mund të imaginoj më parë në Tiranë. Ka goditur trupën e njerëzve më të pushtetshëm dhe më të mbrojtur juridikisht dhe politikisht në Shqipëri që kanë qenë antarët e gjykatës kushtetuese dhe antarët e gjykatës së lartë, të cilët sot duket se duhet të shqetësohen seriozisht edhe për të nesërmen e tyre juridike. Po kështu janë larguar nga sistemi dhe një numër shumë i madh gjyqtarësh dhe prokurorësh. Sajmir Tahiri
është i pari i cili e hapi si parin në ndëshkimit në radhën në politikanëve të lartë, me apo pa të drejtë, i fajshëm apo i pafajshëm, Sajmir Tahiri është i pari. Ai do ta shënoj emrin e tij në këtë listë, e cila kam përshtypjen se do të jetë shumë e gjatë. Më pas, si pasojë e këtij kamxhiku për ndëshkim, le të shpresojmë që dhe drejtësia në këtë vend do të vi si një efekt ansor shumë i dëshiruar dhe i munguar prej shumë kohësh. Po në kuadër të reformës në drejtësi, do të ndjekim edhe çështjen e tretë të rubrikës pikantet e javës, do të çojmë deklaratat e kryetarit të KLP-s Gent Ibrahimi lidhur me ngritjen e SPAK-ut, e ndjekim. Kryetari KLP-s Gent Ibrahimi raportoi këtë javë para anëtarëve të Komisionit Monitorues të Reformës në Drejtësi për ecurinë e ngritjes së SPAK-ut. Duke folur për vonesat në raport me pritshmëritë dhe parashikimet e mëparshme, Ibrahimi u tha deputetëve të komisionit se 5 prej kandidatëve kanë kaluar vetingun me vendim të formës së prerë. 3 të tjerë janë konfirmuar nga KPK, por ende nuk ka kaluar afati ankimimit. Për 2 nga kandidatët është ushtruar ankimim, ndërsa për 5 të tjerët pritet caktimi i datës në KPK. Do të na duhet të presim një ose 2 muaj për fatin e këtyre 5 të fundit, tha Ibrahimi. Gjatë gjithë këti viti, bile më shumë se një viti, në emisionin java, mbështetur dhe në informacionet dhe komunikimet tona me institucionet e reja drejtësisë, si që është Këshilli i Lartë i Prokurorisë, apo Këshilli i Emrimeve në Drejtësi, i kemi lejuar vetës që të shpallim dhe afate, apo të themi afate, dhe më kemi thënë që SPAK-u besojmë si do ngrihet brenda verës. Gjykata kushtetuese, si pas dënave tona, do të plotësohet brenda shtatorit, e meral. Duhet të apohojmë, sonte me dëshprim, dhe thosha, që kemi dështuar në afatet që kemi shpallur. Afatet tona nuk kanë dalë, nuk kanë dalë. Në gjithnjë janë shtyrë afatet të cilat ne jemi përpjekur të japim shtetur në, si që thash, në komunikimet me të institucione dhe nga dëshira e mirë. Sigurisht që afatet nuk dalin kurdo herë, se ka dhe pengesa, vështirësi ndryshme. Ajo që mund të themi sot është se nuk ka më nga ato pengesat e vjetra që media i ka konsumuar shumë. Jo një pal tjetër, tani nuk ka më pengesa të tilla. Pengesat, qose janë vetëm brenda sistemi dhe mund t'i krijoj vetëm vetë sistemi. Dhe jam shumë i shqetësuar, thënë vërtetën, nga ajo që dëgjova nga deklarata e Zotit Ibrahimi, që foli për këto 5 të tjerët e SPAK-ut, që janë kandidat për qenë SPAK, të cilët duhet presin 1 ose 2 muaj që të kalojnë vetingun. Dhe kjo e shtyn akoma dhe akoma SPAK-un, pastaj SPAK-u BKH-n e kështu me radhë, ne, Lorenz, kemi informuar në këtë emision se do ketë përparësi absolute kalimi i kandidatëve të SPAK-u dhe gjykatës kushtetuese në veting, që në qershor. Dhe sot jemi të kjo situatë kur 5 prej tyre, 5 kandidat, që i kanë kaluar ato filtrat brenda KPK-s, brenda KLP-s, duhet presin akoma, akoma, akoma. Nuk duhet bëj, ose të bijem pozitat e dyshimeve për dyshime, por këtu ka një gjë që nuk shkon. Edhe ta themi me plot gojën, ka një gjë që nuk shkon. E përsëris dhe njëherë, vonesa tani nga jashtë nuk mund ketë. Deri sot u janë faturuar faktorëve të ndryshëm politik, sot vonesat eventuale janë vetëm brenda sistemit dhe le të shërbejë edhe kjo që po bëjmë ne sot si një thirrje apo dëshirë mirë që të përshpejtojmë, sepse po zgjatet sa nuk mban më kjo historia e ngritjes së institucioneve. Lumturisht ndaj një opinion tërësisht të ndryshëm me ju në thelb, por të ngjashëm në formë. Sepse unë mendoj që SPAK-u i cili po pritet si godoje në Tiranë, në fakt ka ardhur. Nuk ka ardhur si institucion ashtu siç ju në mënyrë institucionale e prisni, por ka ardhur si frym. Fryma e ndëshkimit po vjen në Tiranë. Dhe me shumë gjasa, dhe ky është një parashikim, SPAK-u do të vi dhe efekti i tij i parë mund të jetë dhe mund të shkoj ndoshta deri në përmbysjen e skenës politike në Shqipëri. Kujtoj atë që çfarë ka ndodhur 30 vjet përpara në një vend i cili është vit e dritë larg Shqipërisë, si Italia. SPAK-u italian, le të themi, duart e pastra atje rrëzuan Republikën
e tretë italiane në Mosgaboj, dhe gjithat e klasë politike, profesioniste që kishte drejtuar me rotacion Italinë në pas luftës. Problemi që ndodhi në Itali, unë uroj që të mos ndodhe edhe në Shqipëri. Sepse në qofë se, thash edhe njërë, spaku shqiptar, spaku ynë lokal, do të trondis, do të rëzoj dhe do të rivizatoj mundësin e skenës politike në Shqipëri, shpresoj shumë pra dhe uroj që të mos ketë një agent politike. Dim se çfarë po largohet, drithrohem kur mendoj se çfarë mund të afrohet. Dhe këtu, do të citoja kryeministrin e vendit, zotin Edi Rama, i cili her pas here, në një mënyrë ose në një tjetër, shprehet për një çështje të tillë. Dhe ju ftoj dhe ta dëgjoni si metaforë kur ai thotë që në të gjitha rrethanat unë do të preferoja si kundërshtar më mirë Saliun se Salianin. Spaku është çfarë shqiptarët presin, e presin me padurim ata që do të jenë klientët e tij të mundshëm, e pret qytetari i thjeshtë shqiptar me idenë që ti je i pasur, ti ke vjedhur, ti je i korruptuar, unë do të të shikoj se si ndëshkohesh, e presin indiferentët, pra e presim të gjithë si një mrekulli. Por në këtë botë mrekulli ndodhin vetëm në librat fetar, në librat e shenjt dhe në andra. Qëse kam vetëm një minutë, duhet të bëj një objekcion të vogël, sepse e para duhet të themi që drejtësia e re nuk ka filluar akoma, do të thënë. Kjo është drejtësia kalimtare, kjo e Tahirit e gjithë këto tjerat, që nga një herë është edhe me keqe se e vjetra. Kjo nuk po fillon akoma dhe kjo është që si mereja do filloj ditën kur një prokurori spakut, apo dy, do të shqiptojnë akuzën e parë penale ndaj një zyrtarit lartë mbi bazë të provave dhe gjykata speciale do gjykoj këtë për këtë akuzë. Ky është fillimi i spakut. Kjo është objekcioni i parë që doja në lidhje me ato që thatë, dhe e dyta është kjo që spaku mrekullira. Dhe këtu është qështja që të qojmë ligjin në sferat e larta ku nuk ka shkel kur, qa mrekullish? Nësë kemi pëse ngarkojmë mrekullit e Zotit, është një zgjidhje që ligjit veproj në gjithë piramidën shtetërore. Ndjekim të çështjen e fundit e pikante të javës dhe rikthehemi edhe një herë sepse jemi në limitet kohës. Ka bërë buj ditën e sot me njoftimin e policisë së shtetit për finalizimin e operacionit ndërkombëtar antidrogi koduar Kuito. Operacioni ndërmarrë nga policia e shtetit, policia greke dhe prokuroria e krimeve të rënda ishte i koordinuar nga DEA amerikane dhe çoi në sekuestrimin e 137 kg lëndë narkotike kokainë. Dy persona kanë rënë në pranga dhe një është pallur në kërkim. Janë dy lajme në një, e para është një provë tjetër, një konfirmimi i faktit që shqiptarët tashmë kanë deportuar deri në vendin e origjinës së drogave të rënda, në këtë rast kokainës, për të zhndruar Shqipërinë si një bazë, si një magazin, nga e cila pasaj kjo drogë deporton edhe në Evropën perëndimore. Lajmi i dytë i mirë është që është një bashkëpunim i jashtëzakonshëm dhe i shkëlqyr i policisë lokale, i policisë shqiptare me DEA-n amerikane, me policinë greke dhe kanë përshtypjen edhe shërbime të tjera të përfshira në këtë histori. Mirë, me pikantet e javës, përmbyllim këtë pjesë të parë të emisionit java, do të na duhet të shkëputemi tani shkurtimisht për të lënë hapësirë edicionit informativ, por do të vijojmë transmetimin tonë të drejtë për drejtë në orën 23, do të kemi të tjera tema dhe të tjerë panele, do të jemi me zëvendës ministrin e infrastrukturës dhe energjisë zotin Shkreli, do të flasim për tërmetin që shkundi Shqipërinë, siguria e ndërtimeve publike dhe më pas do të kemi edhe disa mjek, disa prej doktorëve që mposhtën tërmetin në studion e emisionit ton, një nga historitë e jashtëzakonshme e atyre që zgjodhën sakrificën në emër të jetës. Do të jenë këto temat, por do të kemi edhe personazhin e javës dhe pikantet e rjetit pas pak. Në java drejt mesnatës në orën 23 vijojmë transmetimin ton. Shihemi sërish pas pak. Pas pak. We'll be right back.
Liburna, nga lashtësia vjen në epokën e lëndrimit digital për të përfaqësuar konferencën e 41 ndërkombëtare të komisionerëve të mbrojtjes së të dhënave dhe privatësisë. Për herë të parë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, një event i këtyre përmasave. Në Tiranë, Pallati Kongreseve, nga data 21 deri në 24 tetor 2019. Mbrojtja e të dhënave nuk është më luks, por domosdoshmëri. Konsultoni faqen tonë dhe regjistroni për të qenë pjesë e konferencës.